Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në Dita Jonë në A2 CNN jemi live drejt për drejt për qëndruar sërish me ju në një tjetër mëngjes së bashku me mua Ulona Mingël. Dhe mua Blendi Sale, mirë se keni ardhur në program. Sot është 14 shkurti. Është një ditë si gjithë të tjera. Një ditë si krejt zakonshme. Kështu që është thjesht dita e të dashuruar, pavarësisht. Natyrisht gëzuar gjithë atyre që duan dhe gëzuar edhe ty, me qira fjala. Po, falë edhe ty gjithashtu me qira fjala. Mirë. Po për çfarë do të flasim sot në emision përveç se ditës së dashurisë, kjo ditë natyrisht ka edhe kuptime të tjera, ka edhe ngjyra të tjera të cilat ne duam t'i sjellim këtu në Dita Jonë. Dhe prezantojmë pak sa se për çfarë do të flasim? Absolutisht. E nisim. Dhuna, veçanërisht bullizmi në shkolla, është një problematik me të cilën fëmijët dhe të rinjt shqiptar përballen çdo ditë. Ata e shikojnë dhunën fizike dhe psikologjike, edhe se si ndodh në shkollat dhe arsyet pse fëmijët persekutohen nga moshatarët. Për të shprehur mbi këto probleme, disa të rinj nga World Vision kanë ngritur një blog të quajtur Reporteri. Ne do të takojmë disa nga vajzat e reporterit sot në program për të dëgjuar nga vetë ato se cilat janë problemet që të rinjt vuajnë. Gusht portret familjar është titulli i shfaqjes së fundit që ngjitet nesër në skenën Teatrit Kombëtar tek Artur Dina. Me autorsinë e dramaturgut Tracy Letts dhe regjinë e Spiro Dunit, drama sjell në skenë lojën e Merita Xhanit, Luli Bitrit, Eva Likaj, Dritan Boriçit, Neritan Liçaj dhe aktorë të tjerë. Pikërisht aktori Dritan Boriçi vjen sot në Dita Jonë për të na treguar më shumë mbi shfaqjen që do të ngjitet në skenë nesër. Agresioni ndaj mjekëve të urgjencës ka përcjell sot në studion e Dita Jonë edhe ministren e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale zonjën Ogerta Manastirliu, me të cilën do të flasim për disa çështje që kanë lidhje me shëndetësinë, urgjencën e re dhe probleme të tjera me të cilat përballen. Mirë, ishin këto disa prej temave që do të ndjekim në emisionin e sotëm, por që duke kujtuar koleg flit paksa të qartësoj pak. Ndërkohë që duke ju kujtuar se sot është dita e Shën Valentinit, ne tani do të bëjmë edhe një, si thua, përmbledhje të ngjarjeve që kanë ndodhur në datën 14 shkurt ndër vite, duke nisur me më të parën pikërisht këtë pra që i ka dhënë edhe rëndësinë pa e quaj në temat e dashurisë kësaj vite. Pikërisht. 278 prifti Valentinu e ekzekutua me prerje në kokë në Rom gjatë sundimit të Claudiusit të dytë. Claudius besonte se ushtarët romak nuk donin të luftonin pasi ishin shumë të lidhur me të dashurat dhe gratë. Ndjes, ndaj ishte ndaluar martesat dhe festat në Rom. Valentini i celebronte të dashuruarit kundër urdhrit të perandorit dhe e pagoi këtë me jetën e tij. Për kësaj kjo ngjarje pra është tani më një ngjarje shënuar dhe festohet dhe sot si dita e të dashuruarve Shën Valentini. Pra kështu ka lidhur gjithçka, e themi për herë sa herë që është data 14 shkurt të ngjarjes, sepse këtu është pra këta shkonin që të martoheshin tek ai kundër urdhrit të perandorit dhe ai e bënte derisa pagoi me jetë. 1876 ishte viti kur Alexander Graham Bell aplikoi për të patentuar telefonin, e cila ishte shpikja e tij më e re, që ndryshoi dhe komunikimin në mbar botën në mënyrën më dramatike të mundshme. Ja tek është edhe zoti Bell me telefonin e tij. Do të shkojmë në vitin 1924, u themelua International Business Machines Corporation, IBM si quhet ndryshe, edhe sot e kësaj dite IBM mbetet njëri ndër emrat më të rëndësishëm të botës së teknologjisë, duke punuar tani më në pararojën e inteligjencës artificiale. IBM. 1929 ishte viti kur u zbulua penicilina nga Sir Alexander Fleming, një bakterolog i ri, i cili bëri një ndër zbulimet më të mëdha në mjekësinë moderne krejt aksidentalisht. Fleming vuri re se si myku kishte vrarë shumë baktere dhe më 14 shkurt të vitit 1929 e shpalli për botën zbulimin e tij me emrin penicilin. Grupi ndër grupet më të çuditshëm që gjetën suksesin në muzikën pop debutua në Athens, në Georgia. Grupi kishte vendosur të krijonte muzikë vetëm disa javë më herët, gjatë një nate më shumë koktejl, me më shumë koktejle. Thjesht kështu menduan të krijonin. Ka qenë pishëm, me sa kuptoj. Edhe tham, hajde po krijojmë një grup edhe ja ku ishim. B-52. Mirë. Okej, kemi disa ditëlindje për ditën e sotme. Në vitin 1867 lindi Sakichi Toyoda, i cili është edhe personi nga kompania tekstile e të cilëve lindi më vonë edhe kompania e njohur si Toyota me të kësaj radhe. Në 2008 Toyota tejkaloi gigantin General Motors për të bërë kompania e makinave më e madhe në gjithë botën.
Mirë, kemi një tjetër ditëlindje në 14 shkurt 1942, Michael Bloomberg, biznesmen dhe politikan amerikan, pra ka lindur pikërisht në datën 14. Bloomberg njihet edhe për aktivitetin e tij ekonomik, mediatik dhe politik. Ai ka qenë dhe kryetari i Bashkisë së New Yorkut. 1987 ishte viti kur lindi në Uruguay Edison Cavani. Njëri ndër futbollistët më përfaqësues nga Uruguay këto ditë. Sigurisht shumë talentuar. Patjetër. Por diku tjetër do t'i themi edhe 100 sepse ka lindur në 14 shkurt të vitit 1988 Angel Di Maria, futbollist argentinas. Pra me sa duket që nga dita e tyre sot. Natyrisht ata që janë të apasionuar pas futbollit e kuptojnë më mirë rëndësinë e këtyre ditëlindjeve, sepse janë natyrisht dy talente në fushën e futbollit, edhe që i kanë dhënë shumë. Datëlindje 87, pra dhe 88. Nuk ishim shumë ngjarje nga Shqipëria në fakt këtë datë interesante. Me sa kuptojnë sepse shqiptarët datën 14 shkurt e kanë kaluar duke dashuruar, edhe s'kan që nuk kanë lënë fare vend për ngjarje. Kemi për të folur pak edhe për hedhim tani pyetjen? Dakor, atëherë. Kemi për të bërë një pyetje për gjithë ju, edhe e ke marrë edhe si thua spunto për programin e sotëm dhe për ftesën që kemi për ministrën e shëndetësisë që tjetë në studio e do tjetë me ne pak pas orës 8, por ka spunto nga goditja e mjekut në ambientet e urgjencës dhe pyetja është cili koment keni ju për dhunën e ushtruar ndaj mjekëve në përgjithësi? Po, që vërtet duam të dim opinionin tuaj, natyrisht ka patur mjaft reagime ndaj kësaj ngjarje, vetë ministres dhe komunitetit të mjekëve gjithashtu, por që ne duam edhe mendimin tuaj pra. S'është dhe herë e parë. Natyrisht, ky besoj është edhe problemi dhe prandaj dhe është reaguar fort gjatë këtyre ditëve, edhe ka qenë le të themi së mos në rrjetet sociale ka patur mjaft reagime, kështu që ne kërkojmë opinionin tuaj, do t'i lexojmë gjatë emisionit komentet që kanë ardhur në fakt, dhe më pas do ta qartësojmë këtë temë edhe me ministrin që presim tjetër emisionin tonë. Dakor, mirë, kalojmë tani në një studio tjetër, atje ku është dikush që me siguri them unë do ta festoj 14 shkurtën sot. Jam i sigurt, ndoshta më shumë se një herë madje, por për këtë s'jam i sigurt. Mëngjes të dyve, po patjetër më shumë se një herë. Pasi unë kam dy dashuri. Që janë? Që janë Blendi dhe Aulona. Përfundimisht të dashuroj Rion Dushi. Mos u shpreh kështu Aulona se fillon Blendi pastaj. Jo, s'ka gjë, jo. Unë e kisha dashuri kështu, dashuri profesionale të kuptoj. Në rregull. Atëherë shkojmë tek Rion Dushi në redaksionin e lajmeve në A2 CNN dhe marrim disa për informacione. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit, do të dalemi kryesisht tek kronika e zezë. 14 persona humbën jetën nga aksidenti i dieshëm në autostradën Shkup-Tetov, kur një autobus i linjës ndërqytetase doli nga rruga dhe u përmbys në fshatin Laskarz, duke bllokuar në të edhe pasagerët. Bilanci u konfirmua nga vetë kryeministri Zaev pak para mesnatë, i cili shtoi se numri të plagosurve ndërkohë në spitale është 37. Shkaqet e aksidentit nuk dihen ende, por shoferi i autobusit ka thënë se humbi kontrollin si pasojë e plasjes së njërës prej gomave të mjetit. Në vendngjarje shkoi më njëherë grupi hetimor, ndërkohë që është kërkuar autopsia e trupave të ndjerëve në lidhje me ngjarjen dhe analiza të hollësishme për drejtuesin e mjetit. Ndalemi tek politika. Për Lulzim Bashën, protesta e 16 shkurtit në Tiranë do të ketë përmasa të një referendumi popullor. Basha i bëri thirrje protestuesve që ditën e shtunë, kur të jenë përballë kryeministrisë, të kuptojnë se pas policëve të keq paguar, qëndrojnë pushtetarët e korruptuar, e ndërsa Partia Demokratike ka nisur turin në rrethe, LSI po bën opozitën në përkomisione. Në të njëjtën linjë me demokratët, ata vazhdojnë të këmbgulin për qeverinë tranzitore që të përgatis zgjedhjet. Endrit Brahim Llahari tha se për të arritur këtë kërkohet një figurë e pastër që i plotëson kriteret ndryshe nga Rama. Por me gjithë kërcënimet dhe deklaratat e forta që bën Lulzim Basha, kryeministri Edi Rama vazhdon të jetë cinik me të. Rama tha se Lulzim Basha mezi pret të takohet, ndaj nuk lë takim pa përmendur. Batutat e tij Rama i bëri gjatë takimit në Mirdit, ku tha se ju të djathët keni lindur me fat përderisa keni vetëm llafe, ndërkohë që punët i bëjmë ne. Ndër të tjera, kryeministri u ndal edhe tek batutat e Bashës gjatë takimeve në rrethe për uljen e energjisë me 300 lekë për litër. Në urgjencat spitalore, familjarët nuk do të lejohet të shoqërojnë të afërmit e tyre brenda nëse nuk ua kërkon mjeku një gjë të tillë. Vendimi është marrë nga Ministria e Shëndetësisë pas rastit të dhunës ndaj një mjeku të spitalit të infektivit. Mungesa e mjekëve specialistë është një nga problemet shëndetësore sot. Doktorët e mbetur në sistem janë të mbingarkuar dhe shpesh ndeshen me flukse të papërballueshme pacientësh, por ministria e sheh me optimizëm situatën për mjekët dhe bën apel për të ndjekur sistemin e referimit.
Lideri i opozitës në Venezuelë, Juan Guaidó, mbajti një manifestim të madh për të njoftuar se ndihmat humanitare do të hyjnë në vend më datën 23 shkurt. Në këtë mënyrë ai sfidon hapur presidentin Nicolas Maduro, i cili refuzon furnizimin nga ndërkombëtarët. 10.000 qytetarë të Venezuelës, të prekur nga varfëria ekstreme dhe mungesa e ushqimeve dhe ilaçeve, protestuan në të gjithë vendin për të kërkuar që Maduro të lejojë hyrjen e ndihmave, por ky i fundit duket i vendosur për mos pranimin e tyre nga jashtë, meqense shumë vende njohen si president të vendit Juan Guaidó. Ishte gjithçka për këtë blok të parë informativ. Linja sërish për ju në studio. Mirë, shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin e ofruar në këtë takim të parë. Zotrinj, do të shikojmë tani edhe se cilat janë disa nga informacionet që vinë nga moti. Për sa i përket parashikimeve për ditën e sotme në territorin e vendit. Imagjino se sa plane bëhen për ditën e sotme, shëtitje, dalje për drek apo për darkë. Dhe është mirë që ndoshta ne t'i informojmë teleshikuesit tanë, ata që kanë vërtet plane të bukura sot. Ata që dalin nga liçeni ti marrin ti edhe në kosh kur mbarojnë. Ta themi se ke bërë. Mirë, patjetër që po. Mirë, kemi Tanjën e cila na informon si çdo ditë, aq më tepër në një ditë të veçantë se kjo e sotmja dhe që duam të ketë diell edhe të jetë një ditë e bukur që me sa duket do jetë ditë me diell. Në fakt me diell e kemi bërë, e ka bërë. Dita e sotme do të jetë kryesisht e kthjellët, do të ketë mondi do vijojë të jetë i ftohtë në fakt për të gjithë ato që sot kanë planifikuar që të qëndrojnë në përjashtë, megjithatë nga mesdita dhe pjesa po themi nga ora 11 deri nga ora 3:gjysmë 4 është momenti më i favorshëm sepse temperaturat në mesditën e sotme rriten, megjithatë më në detaj për gjithë shikuesit e A2 CNN edhe një mirëmëngjes. Moti sot do të jetë kryesisht i kthjellët në të gjithë territorin shqiptar. Në mesditë kemi vranësira kalimtare fillimisht në veri perëndim dhe pastaj gradualisht edhe në qendër. Por pjesa tjetër e territorit mbetet e kthjellët, ndërkohë temperaturat sot kanë vijuar të ulëta, ka patur edhe një rënje të lehtë në orët e mëngjesit, pritet sot në mesditë një rritje me 2 apo 3 gradë Celsius, pritet që sot minimumi ka shënuar, sot minimumi ka shënuar -8 gradë Celsius në ekstremin veri perëndimor, konkretisht në Shishtavec të Kukësit, ndërkohë pjesa më e madhe e zonës malore varion nga -5 në -7 gradë Celsius. Në zonat e ulta vijojnë temperaturat nga -2 deri në 3 gradë Celsius, ndërkohë mesdita e sotme sjell një rritje me 2-3 gradë, presim që maksimumi sot ngjitet deri në 14 gradë Celsius. Ky është i gjithë informacioni i motit për ditën e sotme për territorin shqiptar. Faleminderit Tanja, si gjithmonë shumë e dobishme në këtë fillim dite. Mirë, duhet të marrim edhe një tjetër informacion tani më. Patjetër, shkojmë pak edhe se si është situata në trafik në këto momente, donim të tregonim pak hartën e kryeqytetit, në mënyrë që të shikonin se çfarë është, ja të kemi edhe këtu, çfarë situata pra në ngjyrat e verdha dhe të kuqe shikojmë situatat kur ato janë të rënduara në trafik, me të gjelbërt kur trafiku rrjedh shpejt, edhe siç mund ta shihni në përgjithësi tani në këto momente në Tiranë trafiku është i lirshëm me disa momente. Shikoj që segmenti i Unazës pranë stacionit trenit ka pak ngadalësim atje, edhe tek bloku Vasil Shanto pranë semaforëve, por përndryshe në përgjithësi situata në trafik këto momente në Tiranë është e lirshme. Po, nuk duhet të harrojmë që ora 7:14 minuta, kështu që kjo është dhe arsye që mbase është akoma shpejt edhe trafiku dhe lëvizja e qytetarëve nuk ka filluar ende. Megjithatë do t'ju mbajmë në djeni se si do të jetë le të themi kjo situatë, nëse do të ketë zhvillime, ndërkohë shikojmë edhe pamje të tjera pra në pikat më të nxehta të trafikut në Tiranë. Të disa pamje të kryqëzimeve në këto momente, pamjet përgjithësohen çdo 30 sekonda e shohim se si është situata atje në këto çaste. Kështu që përgjithsisht duket e lirë, pra nuk ka në asnjë vend ngjeshje apo radhë të makinave që presin në këto momente në Tiranë. Gjithsesi qëndroni me ne sepse do t'ju azhurojmë pra si shtam edhe në momentet të tjera për sa takon trafikut dhe jo vetëm dhe për të marrë çdo informacion këtu në Dita Jonë. Mirë, duhet të nuk shkëputemi sepse kemi sportin, një tjetër djalë i cili me siguri përtej sportit dhe voleybollit që ka pasion është 14 shkurtit. Do ta ngacmosh dhe 14 shkurtit. Okej, një tjetër djalë nga Tanën. Le të lidhemi me Kristin. Kristi, Aulona ka një pyetje për ty. Jo, nuk e di pse tërmet të tërë kur duan të lidhe me mua, nuk e kuptoj. Jo, Kristi, absolutisht asnjë gjë, të uroj që të përtej se Si e ka emrin Kristi? Si e ka emrin ajo? Ja, mos e bën në siglet. Si e ka? Anonim. Anonim, thashë na tregove emrin. Mirë, gjithsesi gëzuar Shën Valentinin, edhe nga Durrësi më thonë jo. Apo? Jo? Jo. Shumë lart. Shumë lart. Mirë, Kris nuk të ngacmoj më tepër, linja për ty bëhemi serioz.
Mirë, do të shohim lajmet sportive, jemi në bllokun e parë, do të shohim se çfarë ka ndodhur një mbrëmje më parë në UEFA Champions League. Tottenham është zot në shtëpi. Spurs fituan 3-0 në ndeshjen e parë ndaj një Dortmund që ishte shumë larg paraqitjeve në kampionatin gjerman. Son, Vertonghen dhe sulmuesi Llorente shkundi rrjedhën në White Hart Lane dhe dërgojnë me njërin këmbë Tottenham në çerek finale. Gjermanët me mungesa të shumta nuk arritën dot të reagonin, ndërkohë që me këtë rezultat komplikohet gjithçka për duelin e kthimit. Në takimin tjetër të Champions, fitore e vuajtur, ajo e Realit të Madridit përballë Ajaxit në Holland. Madrilenët siguruan një rezultat të kënaqshëm 2-1 në transfert, që e bën më të lehtë aktin e kthimit. Megjithatë, paraqitja e holandezëve ishte për të duar trokitur. Ajax ushtroi një presion të lartë përgjatë 90 minutave, madje shënoi që në pjesën e parë, por goli u anullua pas ndërhyrjes së VAR. Në këtë takim golat u realizuan nga Benzema dhe Asensio për Realin e Madridit, ndërsa për vendasit shënoi mesfushori talentuar Hakim Ziyech. Pas Fenerbahçes dhe Zenit do të luajnë sot mbrëmjen e sot me takimet e tjera të UEFA Europa League. Spikat duelin mes Lazios dhe Sevillas, një nga ndeshjet më të forta të mbrëmjes me dy pretendente për trofeun. Për italianët e tjerë, Napoli dhe Inter, Shorti ka parashikuar ndeshje më të lehta ndaj kundërshtarësh si Zyria apo Rapidi i Vjenës. Arsenal do të udhtojë drejt Bielorusisë për të përballur me Bate Borisov, ndërsa Chelsea do të ndeshet me skuadrën e Malmos, atje ku aktivizohet edhe mbrojtësi kombëtares shqiptare Exon Binaku. Kaq sa i përket kësaj hapësire sportive, do të shihemi pas pak. Faleminderit Kris për këtë informacion që na dhe, do të kemi mundësi të lidhemi dhe të dëgjojmë së bashku edhe dyert të tjera gjatë emisionit për të marrë të tjera informacione nga fusha e sportit. Ndërkohë do të shkëputemi, por dua të kujtoj teleshikuesit se do të kemi presim të lidhemi me gazetarin ton Julian Kasapi, i cili është nisur drejt Maqedonisë për të marrë informacione më të shumta në lidhje me tragjedinë që ndodhi në Maqedoni, ku raportohen të faktën deri tani 13 të vdekur dhe do të përpiqemi të kemi të paktën një lidhje telefonike me të për të qenë le të themi të informuar dhe të kuptojmë se çfarë po ndodh dhe çfarë pritet të ndodhë dhe nëse ka zhvillime të tjera. Mirë, shkëputemi. Po, por para se të shkëputemi, ne do t'i lëmë me disa prej fotove më interesante që janë shkrepur nga fotoreporter në mbar botën gjatë ditës djeshme. Kto janë për ju fotot e ditës.
Mirë se keni ardhur sërish këtu në Dita Jonë në ekranin e A2CNN. Unë jam Blendis bashkë me Olonën, çdo mëngjes me ju nga ora 7 deri në orën 8:45 për t'ju sjellë më të fundit edhe disa prej temave cilat na prekin edhe na interesojnë gjithëve. Dua t'ju kujtoj sot flasim pak për shëndetësinë. Do të kemi ministren e shëndetësisë Ogerta Manasiriu pak më vonë në studion tonë, pyesim atë lidhur me këto tema natyrisht, por nga ju kemi kërkuar një opinion. Cili është komenti që keni lidhur me dhunën që ushtrohet her pas here ndaj mjekëve në ambientet e tyre të punës? Patjetër, por ndërkohë le të kalojmë tani tek mediat online, pra për të parë se cilat janë lajmet kryesore që mund të klikoni dhe që gjenden në faqet e para online të mediave dhe të faqeve më të rëndësishme. Ne nisim si përherë me a2cnn.com, ku në qendër të vëmendjes para lajmi kryesor është familjarët e 4 policëve, shteti të vendosë për fatin e Dritan Ndajtit. Pra ky është lajmi kryesor, ndërkohë që mund të lexoni një tjetër lajm i minutave të fundit, paktën për sa i takon mbrëmjes së dieshme, përmbyset autobusi në Maqedoni, 13 të vdekur. Presim që të lidhemi dhe me gazetarin ton për të marrë më tepër informacione, ndërkohë më tej mund të lexoni në A2CNN Ndajti, Rama sulmon gjykatësit të ligjë dhe të korruptuar. Një tjetër lajm që vjen pikërisht nga kjo temë, avokati Dritan Ndajtit, manipulim provash, duhet rihetuar. Pra këto janë disa nga lajmet kryesore që mund të gjeni duke klikuar në faqen a2cnn.com, por që natyrisht keni edhe lajmet më të rëndësishme më të fundit që vijnë jo vetëm nga politika, por edhe nga sporti, kultura, nga arena ndërkombëtare dhe natyrisht janë të pasqyruara edhe të tëra emisionet online, pra që mund t'i shikoni për ata që s'kan patur mundësi të na ndjekin drejt për drejt në A2CNN. Ndërto dhe Dita Jonë. Patjetër që po. Shumë mirë, shkojmë tek një tjetër media, tani jemi tek faqja e Panoramës për të parë disa prej titujve kryesor që janë hedhur në këtë faqe. Air Albania dhe aeroporti i Vlorës, deputeti i PS Letër Mogherinit, a kanë shkelje ligjore këto prokurime? Pra është një deputet i Parlamentit Evropian, emri i tij është Paul Rubig, i cili ka dërguar pra një letër tek zonja Mogherini. Kemi marrë mesazh nga ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës? Berisha, kur unë kam refuzuar ftesën. Është zoti Berisha pra i cili ka folur me sa duket lidhur me pyetjen që i është bërë atij nëse ka apo s'ka vizë për të udhëtuar drejt Shteteve të Bashkuara. Kush është imami i Gylenit në Shqipëri? Flet drejtori i Setas. Është gjithashtu një titull që mund ta gjeni tek Panorama në formën e një interviste të bërë nga Dritan Hila në emisionin Arena. E ngarkuar në kamion, policia godet tentativën e trafikut ndërkombëtar të drogës. Një sasi e madhe droge është kapur dje në mbrëmje në pikën kufitare të Kapshticës dhe ky lajm është sot tek Panorama. Gjithashtu një analizë për Shën Valentinin e politikës shqiptare, e cila me sa duket sipas Alfred Pezës ka një kod të fshehtë, si shkruan ai, dhe Berisha flet për 21 janarin, Garda zbatoi ligjin që kishin bërë socialistët. Është deklarata e ish kryeministrit Berisha tek Panorama. Shkojmë në një tjetër media. Ecim më tej në tjetër media, jemi tek Java News. Tragedia në Maqedoni, zjarrkthisit sharrojnë profilet për të shpëtuar të mbijetuarit. Pra ky është ky lajmi që sa autobusit po. Me sa duket po. Emrat zbulohet sasi e madhe droge në Kapshticë, pra gosen 2 shofer kamionësh. Berisha s'do aplikoj për vizë në Shtetet e Bashkuara, jam tërhequr nga aktiviteti politik. Përmbyset autobusi në Maqedoni, 13 të vdekur dhe 40 të plagosur. Shpartallohet rrjeti i trafikut në Greqi, 23 shqiptar të arrestuar. Mund të lexoni gjithashtu do e zhbëjmë vendimin për Dritan Ndajtin. SBA thotë se është mik me njeriun e Saliut. Pra, kjo është e gjitha në thonjza. I tha Panuçit charlatan, gjykata merr vendim për ofendimin e Nishanit. Këto dhe të tjera lajme mund t'i gjeni duke klikuar në faqen online të Java News. Ecim më tej. Mjaft mirë, do të shkojmë në një tjetër media për të parë cilat janë disa prej titujve kryesor atje në këtë moment dhe shohim është Gazeta Shqiptare në këtë çaste. Kapshtic, banda e thasëve me krunde, kapet e fshehur sasia e madhe e lëndës narkotike pra e fshehur me krundeve. Gjithashtu te Gazeta Shqiptare, Berisha për 21 janarin, policia nuk vrau asnjë, por zbatoi ligjin. Deutsche Welle, si funksionojnë bandat shqiptare të kokainës në Gjermani, është një tjetër shkrim që do ta gjeni online te Gazeta Shqiptare sot mëngjes. Bashkimi familjar në Itali, projekti Forma lehtëson procedurën. Hashash dhe kokainë drejt Greqisë, arrestim për 21 persona, ndërta dhe shqiptar. Ironia e Ramës me Bashën, vdiq të më takoj, u betua si në Sari Saltik,
ka thënë kryeministri, është gjithashtu në faqen e Gazetës Shqiptare, dhe Gjermania kërkon punëtor, ja kriteret që duhet të keni. Mund t'i lexoni pra këto dhe të tjera në Gazetën Shqiptare online. Mirë, eci më tej me një tjetër të përditshme dhe shikojmë faqen e saj. Jemi pikërisht tek Mapo, ku shikojmë që në vendin kryesor është pikërisht lajmi dyshoj që Robeli të ketë patur moralin e fabulës nga Mustafa Nano. Gjithashtu kemi, me sa duket janë analizat të plota këto nga Artur Zhej, Boll Hashi me intervista, Ramush Haradinaj ka të drejtë, ndërsa ecim pak më poshtë, ja ku jemi dhe tek aktualiteti, 2 kamionet e kapur në Kapshtic dyshohet se transportonin 1 ton kanabis. Gjithashtu lajmi i fundit, grabitet një agjenci në Elbasan, padia për dëmshpërblim 100.000 euro, nishani, Panuçi njëroi kërkesën e gjykatës. Gjithashtu mund të lexoni 2 kamion me drogë kapen në Kapshtic, policia po e peshojmë. Ndërkohë gjithashtu tjetër lajm që vjen nga Air Albania, shkeli Mësan, pas deputetit holandez vjen letra e eurodeputetit. Gjithashtu mund të lexoni El Chapo që janë si fëmija çfarë i tmerron narkos. Pra këto dhe të tjera lajme mund t'i lexoni pikërisht në faqen e kësaj gazete pra online dhe mund të informoheni natyrisht. Lot të sinqert, po tepër vonë për El Chapo. Për shtypje. Vrasësi ka marrë një dënim të merituar. I dënuar në Kosovë për terrorizëm arrestohet në Vlorë 32 vjeçari. Një 32 vjeçar nga Kosova i shpallur në kërkim nga Interpoli është arrestuar nga policia e Vlorës pasi rezultoni dënuar për pjesëmarrje në grupe terroriste. Ky është njëri nga shkrimet kryesore sot paradite tek reporter.al. Pra mund ta gjeni në faqen kryesore atje. Pra lajmi kryesor, ndërkohë ecim më tej me një tjetër. Më pak lajme të reportit për më të thelluara. Me sa duket po. Ecim me një tjetër të përditshme online, të shikojmë jemi tek shqiptarja.com edhe këtu, pra lënda narkotike ndarë me 130 thas është gjetur e fshehur brenda 2 kamionëve të ngarkuar me krunde. Droga po tentojë të trafikohet drejt Greqisë. Në pranga kanë rënë 2 shoferë të kamionëve, ndërkohë që Reporter TV mëson se gjatë orëve në vijim priten të tjera arrestime. Pra kapen mbi 1 ton kanabis në Kapshtic, droga e ngarkuar në 2 kamion, arrestohen shoferët. Pra ky është lajmi kryesor që është pasqyruar në shqiptarja.com, kundër të tjera mund të lexoni, eksplozive, zbardhen përgjimet, Jasi Vlonjati drejtonte nga burgu trafikun e drogës dhe të tjera lajme pra nga aktualiteti i gjeni pikërisht tek shqiptarja.com. Ecim më tej, vazhdojmë me një tjetër të përditshme. Jemi tek Monitori, mediat italiane. Syri i kaltër, një burim natyror në zemër të Shqipërisë, pra në mediat italiane, si shkruan Monitor, pasqyrohen edhe bukuritë e natyrës shqiptare. Dhoma amerikane ankohet për vonesat në rimbursimin e TVSH-s. Curri premton zgjidhje. Dhoma amerikane e tregtisë pra, e cila ka zhvilluar bashkë me tatimet një takim për të diskutuar disa prej çështjeve që shqetësojnë biznesin dhe kthimi ose rimbursimi i TVSH-s duket është primar. Krimet për të cilat janë burgosur shqiptarët, 1/3 për drogë, lirohen, vrasësit dhe përdënuesit. Është një tjetër studim që gjeni tek Monitori sot mëngjes. Dhe disa prej shkrimeve të fundit atje janë edhe Brent tregtohet me 62.96 fuqia, dollari rritet ndërsa jeni bie, vazhdon rritja e aksioneve evropiane dhe të tjerë tituj gjithmonë lidhur pra me ekonominë tek revista Monitor Online. Po, ecim më tej ndërkohë, jemi tek Exit, KPK konfirmon kandidaten për gjykatë kushtetuese pavarësisht problemeve me pasurinë. Ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës, Leila Ones, duhet vullnet politik për të luftuar krimin, ndërkohë që KPA shkarkon Gani Dizdarin gjykata kushtetuese përfundimisht me një antar. Këto dhe të tjera lajme i gjeni pra pikërisht në faqen kryesore duke klikuar në Exit dhe mund të informoheni natyrisht. Ecim më tej me një tjetër të përditshme online. Mirë. Tani shkojmë në Kosovë, acarohen raportet me Shtetet Bashkuara të Amerikës, rritet presioni për heqjen e taksës ndaj produkteve serbe, është titulli kryesor te koa.net sot mëngjes. Gjithashtu pasqyrohet lajmi mbi aksidentin e autobusit në autostradën Shkup-Tetov në këtë faqe, që KUK-ja fiton çdo ditë nga 2.000 euro nga pagesat e parkimit, ankohen qytetarët. Në përshkollat e Kosovës vendosen kuti të ankesave dhe nxënësit e mirëpresin. Këtë risi, Reali një hap afër çeriffinales The Champions, është gjithashtu një lajm sportiv. Këto pra dhe të tjera nga aktualiteti në Kosovë i gjeni tek koha.net. Shohim pak edhe faqen kryesore të CNN-it në këtë momente. Në fillim një shkrim rreth njërit prej avionëve të pasagjerëve më të mëdhenj që është ndërtuar ndonjëherë.
i cili me sa duket ka zhgënjyer lidhur me pritshmëritë që ka ngritur më parë, siç shkruan CNN. Gjithashtu një lajm bomb nga Manafort ka thelluar më tej edhe hetimin mbi ndërhyrjen ruse në zgjedhjet amerikane në 2016, siç e shohim në një analizë të CNN-it sot mëngjes. Gjithashtu gratë në Japoni rebelohen kundër ditës së Shën Valentinit, është një shkrim interesant në faqen online të CNN-it, gratë japoneze të rebeluara ndaj Shën Valentinit. Për një moment shkojmë edhe tek BBC për të parë cilit janë titujt aty. Pra, si shihet ndihmësi ose ish ndihmësi i presidentit Donald Trump ka gënjyer para hetuesve, është lajmi kryesor që BBC lëshon sot në mëngjes. Gjithashtu flitet për një vajzë e cila është në moshë shkolle dhe që ka qenë rekrutuar nga ISIS, por do që të rikthehet sërish në Mbretërinë e Bashkuar, dhe pastaj flitet për debatin që parlamentarët britanik do të mbajnë lidhur mbi hapat e radhës në rrugën e Brexitit në Britaninë e Madhe. Këto janë disa prej titujve kryesore tek BBC-a. Sot mëngjes ja ku ju bëm një pasqyrë të shpejt të mediave online. Natyrisht do të vazhdojmë të ngelemi me informacionet tona, do t'ju informojmë për gjithçka që ndodh aktualisht. Jemi në pritje të lidhemi me telefon me gazetarin ton Julian Kasapi për të na informuar më shumë për sa i takon të tragjedisë në Maqedoni, për autobusin që u përmbys atje dhe ku ka patur humbje jetë njerëzish fatkeqësisht. Do t'informojmë, por jo vetëm kjo në Dita Jonë, sepse do të kemi edhe Dritan Boricin, aktorin, për të folur pikërisht për dramën që ngjitet nesër në skenë, ngushtë portret familjar, një ngjarje dhe një eveniment në teatr dhe që mezi pritet dhe ka shumë ardashës të cilët duan të shkojnë në teatr edhe ta shikojnë, por do të flasim natyrisht edhe do të kemi dhe raste të vajzave të cilat ngrenë zërin dhe denoncojnë, kanë kurajnë të denoncojnë, edhe pse të vogla në moshë, por din të denoncojnë edhe të kërkojnë të drejtën e tyre për sa takon ngacmimeve, bullizmit, duke qenë se kjo është dhe tema jo vetëm e ditës, por e një kohe të gjatë dhe ja vjen të trajtohet. Pra kemi shumë për të folur në emision. Kemi ministren Manastiriu që pret të vi. Ndajmë për pak. Për pak fare dhe do të rikthehemi shumë shpejt në Dita Jonë me të tjera këtu në A2 CNN. Rikthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, ekranin e A2 CNN. Kësaj radhe për të folur pak për njërin ndër shfaqjet e reja që ngjitet në skenën e teatrit kombëtar, për të biseduar pak për komedinë e zezë të titulluar Gusht, portret familjar. Ne kemi këtu në studio njërin ndër aktorët, ai është Dritan Borici. Mëngjes, kënaqësi që jeni. Gjithashtu. E zgjuan pak herë Dritani se zakonisht aktorët tani keni provën gjenerale sot apo? Po, sot në mbrëmje është prova gjenerale, nesër më pastaj, nesër në mbrëmje fillojnë shfaqjet njëra pas tjetrës. E kemi ndjekur pak edhe përgatitjen tuaj, sepse kanë dalë foto, video, kemi miq që kanë punuar bashkë me ju në skenën atje. Po ç'është ky gusht që vjen në shkurt? Pikërisht kjo. Ky gusht që vjen në shkurt është një çmim Pulitzer. Është 5 herë çmimi Tony Award në Amerikë, një nga dramaturgët më të mëdhenj, pra është kënaqësi të dëgjosh dhe të interpretosh një nga tekstet më të mira dramaturgjike. Gjithashtu dua të theksoj dhe Regjinë Spirodonit, i cili është i pakontestueshëm tashmë, një nga zotrinjtë e teatrit shqiptar. Një kast besoj i këndshëm aktorësh, profesionist, dhe rikthehet përsëri teatri kombëtar tek Art Turbina. Do na fusësh pak, Dritan, se mundesh në, po themi, subjektin pra është një komedi e zezë. Që do të thotë zakonisht që mund të ketë humor në për të, por që kur del nga salla ka edhe një gravitet. Gjithçka lidhet me mendimin. Bëhet fjalë për një familje, ajo e cila sigurisht pa e zbuluar të gjithë subjektin, sepse ajo është pjesë e ardhjes së spektatorit në teatr.
por ajo çfarë është aty është një ngjarje shumë e thjeshtë. I zoti i një shtëpie ka vdekur dhe mblidhen të gjithë familjarët e tjerë, duke përfshirë këtu vajzat dhe dhëndurët. Por aty ajo çfarë të bën përshtypje është se nuk ka vdekur më shumë ai që shkon, por kanë vdekur më shumë këta që ndodhen aty. Dhe aty dalin dramat e mëdha se si brenda çiftit njerëzit më shumë se sa ta duan njëri tjetrin, dhe e bukur është i flasim në këtë ditë Shën Valentini, duan ta posedojnë njëri tjetrin. Dhe pikërisht posedimi është ajo e cila kalon në atë të zezën e komedisë. Është një tekst i fortë në fakt dhe që është interpretuar, është vënë edhe në ekran apo jo, kemi parë. Ka qenë Meryl Streep, Julia Roberts që kanë interpretuar, kështu që është dhe të dyja kanë fituar çmime. Pikërisht, pra, dhe besoj që do të jetë një përgjegjësi shumë e madhe për ta sjellë në skenë dhe sigurisht, ato janë role të paritshme, sidomos rolet femërore, janë role të cilat të përpiqemi si aktor shqiptar të afrohemi. Patjetër. Po përveç se si aktor shqiptar, që duhet edhe kontekstualizuar në një farë mënyre. Si vjen ajo në kontekstin, sepse kjo është, pra, po themi, Tracy Letts, dramaturgu është i datimit 1965. Për ta futur pak në se ku rreh ai si mosh, dhe bëhet fjalë pra për Amerikën moderne. Pak a shumë ai do të shohë për Amerikën moderne. Si përkthehet kjo në marrëdhënie që ne kemi sot në Shqipëri? Sigurisht, aktualiteti një vepre dramatike nuk lidhet shumë me aktualitetin kohor, sepse veprat dramatike në përgjithësi qëndrojnë kohës. Dhe fakti është që ai ka kapur nukleon, familje, ky problem qëndron pavarësisht kohës. Dhe unë mendoj që në këto momente edhe çfarë lexohet nëpër gazeta, në media, është një problem i jashtëzakonshëm shqiptar. Pikërisht dramaturgu thekson se është kjo ndjenjë posedimi që i çon heraherës dhe në krim. Cilën neve e kemi pasur në lajme dje, par dje, dhe ditën... Tingëllon shumë aktuale. Pra ju keni bërë reklamën e shfaqjes sot. Në një farë mënyrë, jo, realisht është. Edhe pse në shfaqje pak të majsa kam arritur të lexoj, nuk është në këtë rast nëse kemi një autoritet në familje ku ne her pas here raportojmë që vjen nga figura mashkullore familjes, në këtë dramë mos gaboj është nëna, ajo që është edhe pikërisht kjo është gjetje. Ka autoritetin edhe që deri diku tregon e dhunshme me tre vajzat e saj. Keni kapur diçka shumë interesante. Edhe Medea është drama më e fortë e antikitetit. Nuk, pra, nëse shkatrimi i familjes mendohet që qëndron gjithmonë tek nëna sesa tek mashkulli. Atëherë konsiderohet e përfunduar. E përfunduar tragjikja. Okej, si Oresti i përndjekur, domethënë mbasi vret Klitemnestrën. Mirë, që gjitha lidhen në teatr dhe në po quaj në Ballkan. Po si shkuan provat? Sa kohë desh për ta marrë këtë? Është gati apo s'është gati? Se sot është prova gjenerale. Pikërisht. Sot gjithçka që ne dim, do ta dinë dhe të tjerët. Deri tani unë e them pas here, ky grup është një familje e mirë. Jo të gjithë grupet e teatrit që realizojnë një shfaqje janë grupe të mira. Ka shumë ambicie, ka shumë xhelozi, po siç duket kur ka një shumicë femrash dhe pak meshkuj, shkokan mirë gjëra. Tanti pëlqen me feminizmin tënd të spikatë. Ideja është drama më e mirë. Gruaja është mirë dhe kur ka shumë vajza gjëra shkojnë. Kjo tregon që janë futur thellë këtij roli. Totalisht dakord. Një lloj kurioziteti sepse edhe për teleshikuesit duket sikur për të vënë në skenë, për gjitur në skenë një dramë është diçka e lehtë që mund të bëhet shumë lehtëshëm për një kohë të shkurtër. Sa kohë keni ju si trup që po punoni me këtë dramë? Bëhet fjalë që nga janari punë konkrete, ndërsa tekstet janë shpërndar shumë më përpara dhe çdo aktor ka punën e vet individuale, ajo s'mbaron asnjëherë në momentin kur ti je në kontakt me regjizorin ose me provat në skenë ose në tavolinë. Ajo gjithçka është një punë e cila dhe tani që bisedojmë unë vazhdoj. Na tregon diçka për personazhin tënd. Quhet Bill. Ti je Billi. Dhe tu dha për të qenë Bill. Si futesh në lëkurën e këtij? Kush është ky burr? Gjithçka duhet nisur nga asociacione personale ose nga paralelizma. Ky burr është një burr i divorcuar, i cili është midis dilemës që do doj më shumë të bien apo një grua posesive. Fjala i divorcuar në këtë rast nuk shkon dhe ai sepse ai i ka dhënë kohë që nuk e ka kryer aktin të dy, si çift nuk e kanë kryer aktin që të shkojnë në gjykat, por thjesht secili ka jetuar në një dhe është momenti kur deri në fund të shfaqjes nuk dihet çfarë do të ndodhi me këta. A do të bashkohen përsëri për shkak të kësaj fatkeqësie apo do të ndahen, do shkojnë në rrugë të ndryshme.
Është edhe ndoshta një... Këtë nuk e zbulon. Jo, kjo nuk zbulohet. Nuk interpretohet interpretimi. Përpara në sallën e Art Turbinës në Teatrin Kombëtar. Cilët janë datat orare? Për sa kohë do të jetë? Atëherë, gjithçka është në orën 19:00 tek Art Turbina. Këtë fundjavë është e premte e shtunë e diel dhe pastaj mendoj që nga e mërkura duhet vazhdoj derisa vazhdon xhiron e shfaqjeve. Për ndoshta 2 muaj po. Kam përshtypjen se pritshmëria duhet të jetë e madhe sepse është folur shumë, është reklamuar shumë, edhe është një ngjarje, edhe është material i mirë në fakt, duhet të thënë vërtetën. Po, e përmendi që në fillim Tracy Letts, njëri ndër dramaturgët e shquar nga Shtetet Bashkuara, Spiro Duni, regjisor më shumë se sa i afirmuar, po themi këtu tek ne, dhe doja t'i përmendja nëse më mundem, interpretojnë Merita Xhani, Luli Bitri, Eva Likaj, Dritan Boriçi këtu me ne. Flaura Kureta, Elia Zaharia, Ligoraq Riza, Neritan Liçaj, Mysafer Zifla, Niada Saliasi, Margen Caushi dhe Doriana Caushi, që janë të gjithë një kast i mrekullueshëm dhe shumë vetë. 12 vetë. 12, jo pak. Mirë, ne vërtet ju urojmë suksese, natyrisht do t'ju përpiqemi t'ju ndjekim. Me siguri dhe kamera e A2CNN do të jetë atje, duke qenë se do jetë edhe premiera, dhe shpresojmë t'ju kemi sërish me të tjera shfaqje interesante. Dera unë është hapur për promovuar gjithmonë shfaqjet e teatrit kombëtar. Ju falenderoj që kontribuoni për teatrin. Faleminderit, suksese. Për kohën sot në mëngjes. Dritan Boriçi, zonja Zotrin, nga shfaqja e fundit që vjet në Teatrin Kombëtar, ju kujtoj pra është në duke nisur nga premtja në orën 19:00, Gusht, portret familjar, një komedi e zezë nga Tracy Letts dhe regjia e Spiro Dunit në atë sallë. Mirë, lidhemi tani sërish me sutën e lajmeve, kemi Erion Dushin atje për të na sjellë të tjera informacione të rëndësishme për ditën e sotme. Erion, linja për ty. Faleminderit. 14 persona humbën jetën nga aksidenti i dieshëm në autostradën Shkup-Tetov kur një autobus i linjës ndërqytetase doli nga rruga dhe u përmbys në fshatin Llaskars duke bllokuar në të edhe pasagerët. Bilanci u konfirmua nga vetë kryeministri Zaev pak para mesnatë, i cili shtoi se numri të plagosurve ndërkohë në spitale është 37. Shkaqet e aksidentit nuk dihen ende, por shoferi i autobusit ka thënë se humbi kontrollin si pasojë e plasjes së njërës prej gomave të mjetit. Në vendngjarje shkoi menjëherë grupi hetimor, ndërkohë që është kërkuar autopsia e trupave të ndjerëve në lidhje me ngjarjen dhe analiza të hollësishme për drejtuesin e mjetit. Dita e sotme dhe e nesërmja janë shpallur ditëzie kombëtare. Kanabisi, droga që disa vite më parë mbuloi Shqipërinë nga veriu në jug, këtë vit është ulur ndjeshëm. Shifrat sipas Guardia di Finanza tregojnë se trafiku i drogës drejt Italisë është ulur me 81%, por ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka kërkoi që tashmë të gjurmohen parat për të goditur krimin dhe sekuestrimin e aseteve kriminale. Ndërkohë e ngarkuara me punë e ambasadës amerikane në Tiranë, Leila Moses-Wans, tha se goditja e grupeve kriminale nuk mund të përfundojë vetëm me arrestimin e tyre. Duhen vendosur pengesa të tjera që trafikantët mos ta shohin Shqipërinë si vend lejimi. Kapja e Kelmet Balilit dhe Arbër Çekajt duhet të shërbejnë sigur themeli për këtë përpjekje të gjatë, tha ajo. Tashmë është në dorën e prokurorëve, gjykatave dhe vullnetit politik. Ne nuk e duam këtë gjë më shumë se ju, por ne varemi nga vullneti juaj politik dhe guximi për të vijuar luftën, përfundon ajo. Por me uljen e kultivimit dhe trafikimit të kanabisit, duket se trafikantët shqiptar kanë kaluar në një nivel tjetër në trafikimin e kokainës. Mediat gjermane raportojnë se Prokuroria e Landit të Bavarisë ka bërë gati akt akuzëm për një nga proceset më të mëdha gjyqësore kundër trafikut të kokainës, ku janë të përfshirë edhe disa shtetas shqiptar. 8 persona dyshohet të jenë pjesë e një rrjeti që ka kontrabanduar rreth 2 ton kokainë në Gjermani nga shtatori i vitit 2017 deri në prill të 2018-s. Hetimet zbuluan se kokaina vërrinte nga Ekuadori. Edhe në Greqi u shkatërrua një band që merre me trafik marijuane. Në Pranga përfunduan 21 persona, mes të cilëve 10 shqiptarë. Pavarësisht paralajmërimit të Shteteve të Bashkuara për të hequr taksën ndaj produkteve serbe dhe të Bosnjë-Hercegovinës, kryeministri Ramush Haradinaj është i palëkundur në qëndrimin e tij. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Philip Kosne, po dorëzoi udhëheqësve të Kosovës një letër të nënshkruar nga 3 zyrtar të lartë amerikan që paralajmërojnë masa të reja ndaj Kosovës nëse ajo nuk pezullon tarifat ndaj mallrave serbe. Në të shprehet keqardhja për refuzimin e deritanishëm të Kosovës për të dëgjuar këshillat amerikane. Një greve përgjithshme ka paralizuar të gjithë trafikun ajror në Belgjik. Asnjë avion nuk lëvizi në pistën aeroportuale ditën e djeshme në shenjë proteste të punonjësve për rritjen e pagave. Ishte vetë kompania e kontrollit të trafikut ajror Skejes që njoftoi masën drastike. Nuk kemi një numër të saktë të punonjësve që do të mbulonin rolet kyçe, thot ajo. Prandaj u detyruam që të mos autorizonim trafikun ajror. Udhëtarët ndërkohë ishin të ndarë në mendimet e tyre në lidhje me situatën që i penalizonte ata pasi e kishin bler biletin.
Kaq dhe për këtë hapësirë të dytë informative. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim bashkë. Faleminderit Erion për informacionet që na dhe, do të ngelemi në fakt këtu. Ishte lajmi i mbrëmshëm i cili na transmeton vërtet të gjithë dhe bëhet fjalë për 13 persona që humbën jetën në një aksident të ndodhur pas ditën e të mërkurës pranë në autostradën Shkup-Tetov. Jemi në pritje që të lidhemi me telefon me gazetarin Toni Lan Kasapi, i cili është duke shkuar në vendngjarje, ndërkohë që presim të lidhemi me të, jetim dhe një vështrim trafikut. Trafiku shkrim hartën e kryeqytetit në këto momente se si është situata, ndërsa niseni për në punët tuaja, më shumë të kuqe, më shumë portokalli në këtë lidhje të dytë të trafikut, siç mund të shikoni ka ngadalësim, sidomos tek Unaza e re, rruga Teodor Keko siç quhet, dhe kryqëzimi atje ose rrethrotullimi i Shqiponjës ku takohet me rrugën Dritan Hoxha, është njëra ndër segmentet më të ngadalta. Gjithashtu ka ngadalësi në bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe në rrugët që vijnë nga kinostudioja drejt Unazës, qoftë kjo ajo pra rruga e kinostudios apo Porcelani është gjithashtu tepër i ngarkuar, zbritja poshtë nga Porcelani është shumë e rënduar, rruga Qemal Stafa gjithashtu dhe rruga Hoxha Tasin drejt Pazarit Ri me shumë ngadalësinë sot në mëngjes. Kështu që bëni zgjedhjet e duhura, ndërsa dini ose prisni edhe pak, ndoshta. Shikojmë edhe për një moment se cilat janë disa nga pamjet që vijnë nga kryqëzimet e kryeqytetit në këto çaste, për t'ju dhënë juve një ide më të qartë se si është situata atje jashtë. Këto imazhe përditësohen çdo 30 sekonda dhe ne tani do të shikojmë pas trafikut, do të takojmë edhe një herë me meteorologen ton Tanja Porja këtu në studio për të parë edhe se si do të jetë situata e motit në rajonin e Ballkanit dhe kontinentin evropian gjatë ditës sot 14 shkurt. Po, i themi edhe një përshëndetje e Tanjës, se kemi me ne. Tanja, çfarë mund të themi? Po, edhe një mëngjes, në fakt pjesa më e madhe e kontinentit evropian dominohet nga moti i kthjellët, është e dukshme edhe në hart, por zonat veri lindore, por edhe juglindja paraqiten me vranësira dhe me rreshje të pakta dëbore është verilinja, rreshje më të konsiderueshme ka në zonat juglindore, konkretisht në pellgun e Egjeut dhe mesdheu lindor, ku rreshjet janë kryesisht shira në zonat bregdetare, por edhe dëbor në zonat më në thellësi të territorit. Temperaturat mbeten të ulta në lindje dhe juglindje të kontinentit evropian, duke shënuar jo më shumë se sa nga 12 në 13 gradë Celsius maksimumi gjatë ditës së sotme, por rriten ndjeshëm temperaturat në gjithë zonën perëndimore dhe në qendër të Europës, ku pritet që maksimumi të shënojë 23-24 gradë Celsius. Kjo do të shënohet në Gadishullin Iberik, por edhe pjesa më e madhe e perëndimit të Europës do të shënojë sot në mesditë, vlera relativisht të larta për sinën në cilën ndodhemi. Kjo është gjithçka në lidhje me kushtet e motit për rajonin dhe për kontinentin evropian dhe për vlerat termike, pra për ndarje drastike termike të kontinentit evropian nga perëndimi në lindje të kontinentit. Kjo ishte për momentin. Shumë faleminderit Tanja për informacionin. Shumë mirë. Ja ku morëm vesh edhe se si do të jetë koha sot. Disa nga lajmet e sportit, të tjera lajme nga sporti, do të na sjell tani Kris Martiro nga redaksia e A2CNN-it dhe ja ku e kemi. Po, Kris, edhe një herë përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje Aulona, mirë. Do të shohim tani disa nga zhvillimet që vijnë nga arena ndërkombëtare. Lajme të mira nga infermieria e Juventus, mbrojtësi Leonardo Bonucci është rikthyer në stërvitje me skuadrën dhe do të jetë i gatshëm për ndeshjen e rëndësishme pas pak ditësh në Champions kundër Atleticos së Madridit. Bonucci ka lënë pas dëmtimin në Kavilje të marrë në ndeshje ndaj Lazios më 27 janar. Madje për të mund të ketë minuta që në ndeshje ndaj Frozinones këtë të premte. Allegri rikthen qetësim pasi edhe dy mbrojtësit e tjerë Chiellini dhe Barzali kanë lënë pas dëmtimet. Lëkundjet e forta në kampin e Interit, Mauro Icardi nuk është më kapiteni i zikaltërve. Nëpërmjet një komunikimi në rrjetet sociale, klubi italian bën me dije se Shiriti tashmë do t'i kalojë portierit Handanovic. Një lëvizje e bujshme pas polemikave të pafundme mes drejtuesve dhe sulmuesit Argentinas, sa i përket rinovimit të kontratës. Një periudhë vërtet e vështirë kjo për numrin 9 të sulmit zikaltër. Kjo lëvizje vjen vetëm pak orë nga përballja e Inter ndaj Rapidit të Vienës në Europa League, por edhe pak ditë pas fitores ndaj Parmës, që riktheu disi qetësi në Milano. Fama botërore është e vështirë për çdo 7 vjeçar, ndërsa në Afganistan mund të kthehet në kërcënim për jetën. Murtaza Ahmadi, voglushi i cili u bë i famshëm
Pasi krijoi fanellën e Lionel Messit me një qese plastike, është vënë në shinjestrën e talibanëve. Ekstremistët po na vrasin të afërmit, ishin fjalët e Voglushit. Nëna e tij tha se Voglushi kërcënohet edhe nga grupime të tjera, të cilat mendojnë se Messi i ka dhuruar lek. Për këtë arsye, ai nuk po shkon më në shkollë dhe do të detyrohet të largohet nga Afganistani. Këto ishin zhvillimet sportive nga arena ndërkombëtare, pas pak do të shohim se çfarë ndodh edhe në sportet e tjera. Shumë faleminderit Krist për gjithë informacionin sportiv që na solle. Ne do të kemi tre vajza të cilat na bashkohen mbas pak për të folur pak për bullizmin. Ato kanë gjetur një formë për ndihmuar veten e tyre dhe bashkëmoshtatarët për të shprehur mbi këto ngacmime, presione, persekutime që fëmijët i bëjnë njëri tjetrit vazhdimisht në shkolla. Kjo është një mënyrë dhe ne do të mësojmë se si ja kanë ndarë. Ashtu është, sepse në tilla raste ajo që themi ne gjithmonë është mirë të denoncohet, është mirë që të flitet për tilla raste, sepse është dhe një mënyrë e mirë për të reaguar dhe pse jo dhe për të parandaluar. Kështu që këtë gjë do ta bëjmë pas pak në emision. Shkëputemi shumë pak, ju lëmë në shoqërinë e Tiranës që natyrisht po zgjohet tani më në dritën e diellit dhe rikthehemi sërish së bashku në Dita Jonë. Ja gëzuar Shën Valentinin. Edhe gëzuar Shën Valentinin natyrisht. Mirë se keni ardhur edhe një herë në ekranin e A2CNN. Ky program është Dita Jonë, unë jam Blendis, bashkë me Olonën çdo mëngjes me nga 7 deri në orën 8:45. Ne kemi ftuar tre vajza sot në studio. Ato janë vajza që vinë nga gjimnazet e Tiranës dhe nga World Vision. Vajzat cilat kanë bërë një blog së bashku që quhet Reporteri, ku ato shkruajnë mbi problematika që të rinjt, vajzat e djem, hasin në shkolla. Sot me ne janë këtu në studio. Kemi Debora Hasane, e cila vjen nga shkolla Hillary Clinton në Kamës. Mirë se ka ardhur Debora. Gjithashtu me ne është Jessica Pasha, që vjen nga shkolla Elez Jusuf Ndreu në Bathore. Por kemi edhe një lidhje të drejt për drejt tjetër, kemi edhe Diana Kana, që është drejtuese skuadrës e World Vision në Tiranë. Përshëndetje Diana. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje Blendi, përshëndetje Olona. Kënaqësi që jemi me ju. Doni ta nisim me ty Diana, vetëm për të na bërë një prezantim të çfarë ka qenë qëllimi i skuadrës tuaj, cili ka qenë qëllimi i punës me këto vajza dhe djem të rinj në këtë skuadër po e quaj të Tiranës, dhe Reporterin si blog. Në fakt, Blendi, World Vision ka iniciuar një projekt rreth 2 vite më parë, i cili ne kemi quajtur Reporteri. Është një projekt i cili ka ardhur shumë natyrshëm për World Vision, sepse ndoshta ju e dini, ne jemi prej 20 vitesh duke punuar me fëmijët dhe me të rinjt në të gjithë Shqipërinë. Punojmë aktualisht me 32.000 fëmijë, kështu që gjatë kohës që punonim me ta, shpesh herë na vinin histori të vërteta nga komuniteti, histori të fëmijëve të tjerë, dhe menduam që pse jo të mos krijonim një hapësirë online ku të rinjt të kishin mundësi të shprehnin gjithë mendimet, idet, të shprehnin problematikat që ata dhe bashkëmoshtatarët e tyre i shqetësonin. Kështu që iniciuam këtë projekt, Reporterin. Kemi trajnuar aktualisht janë shumë fëmijë në fakt në të gjithë vendin, të cilët janë informuar për mënyrën se si mund ta sjellin historinë dhe rastin që ata shohin ose situatën që ata e shohin në komunitet, si ta sjellin në mënyrë sa më të mirë dhe sa më të plotë të mundshme për audiencën. Diana, nëse mund t'ju pyes konkretisht përpara se të pyesim edhe vajzat unë në studio, çfarë keni parë konkretisht? Cilat janë rastet nëse ato mund të tregohen për të kuptuar pak sa më shumë dhe realitetin e këtyre të rinjve, këtyre fëmijëve, në fakt, sepse një pjesë e mirë janë ende le të themi në moshën 18 vjeç apo jo. Kështu që çfarë keni parë ju me sytë tuaj?
Po, në fakt, ne duke qenë se punojmë gjatë gjithë kohës në komunitet, jemi gjatë gjithë kohës në kontakt me fëmijët, me familjet e tyre, me komunitetin në përgjithësi, me shkollat, patjetër që kemi parë raste nga më të ndryshme dhe situata nga më të ndryshme që janë paraqitur. Më së shumti fëmijët kanë sjellë shqetësimet e tyre në lidhje me problematika që janë shumë shqetësuese për ta, të tilla si bullizmi, raste të bullizmit, raste të dhunës ndaj fëmijëve të tjerë, ose që ata mund t'i kenë përjetuar vetë, ose raste të situatave ku fëmijët janë ndier të pasigurt, janë ndier të neglizhuar. Pra, njësër situatash që mund të jenë të vështira dhe që mund të jenë problematike për fëmijët dhe parë nga sytë e fëmijëve ashtu me sy naive dhe po të vërtet, shumë të vërtetë dhe shumë të fuqishëm. Kështu që këto janë rastet më së shumti të sjella. Super. Mirë, pyesim edhe vajzat që kemi këtu në studio. Nisim me ty, Debra, pak. Trego pak për rastin për cilin ti ke shkruar në blogun Reporteri. Në një ndër rastet e fundit që unë kam shkruar në blogun Reporteri ka qenë bota reale përballë asaj virtuale. Duke marrë shkak edhe nga ngjarjet e fundit që kanë bërë bujë të madhe në media, kam trajtuar historinë e një vajze të cilët imazhet e së cilës ishin keq përdorur në rrjetet të ndryshme sociale nga disa fëmijë më të mëdhenj të shkollës. Le të themi që fillim të gjën që kjo është një histori e vërtetë që ti ke shkruar. Është histori e vërtetë. Le të themi një imagjinante jote, po. Kush ishte kjo vajzë? Pa identifikuar natyrisht, por ishte dikush në shkollën tënde, dikush në moshën tënde? Konfidencialisht, ajo ishte një vajzë në shkollën time, ishte rreth një vit më e madhe se mua. Ishte një vajzë shumë normale me karakter shumë të fortë, derisa i ndodhi kjo gjë që e bëri më pas të ndjej, le të themi, e dobët. Na trego pak çfarë ndodhi, çfarë ishte që ndodhi eksaktësisht? Po, ajo kishte një rrjet social në Instagram, ku fotot e saj ishin publike për gjithë personat që kishin një rrjet të tillë në Instagram. Disa djemë më të mëdhenj në shkollën tonë i morën ato foto dhe i keq përdorën. Pra, le të themi, shtrembëruan imazhin e saj. Ajo u ndjej shumë keq normalisht dhe drejtoria e shkollës e mori vesh më vonë, por gjë që ajo e bëri të ndjej shumë keq. Pra i kthyen në karikaturë imazhin e saj dhe filluan të shpërndajnë imazhe të false dhe ofenduese. Dhe si reagoi ajo? Si u veprua? Ku t'i drejtua? Ajo u ndjej shumë e mërzitur dhe e trishtuar në fillim, bëri që të ndjej edhe pak e turpëruar, edhe pse nuk është se kishte bërë diçka të keqe. Ajo në fillim drejtoi disa mikeshave të saj, të cilën më adresuan mua duke ditur që merrem me blogun e Reporterit. Më pas bisedova vetë me të dhe më tregoj më tepër mbi këtë ngjarje. Sa raste të tilla ka në fakt, Jessica, si kjo që sapo juve treguat? Ka shumë raste të tilla midis jush? Atëherë, duke marrë parasysh edhe blogun në cilin ne shkruajmë, edhe artikullin që sapo ka shkruar Debora, unë mendoj se fakti që ne shkruajmë një apo dy artikuj nuk do thotë se këto janë vetme të raste. Mund të ketë shumë raste të tjera, por që nuk bëhen publike. Dhe blogu Reporteri është një mundësi që na është dhënë gjithë të rinjve që të shkruajmë qoftë për një shqetësim, qoftë për një ide, apo qoftë dhe për një rast që ne i shohim si të arsyeshëm për ta publikuar dhe qoftë dhe për të ndërgjegjësuar gjithë të rinj. Është një risi që ju mundson gjithë të rinjve të Shqipërisë të ndajnë problematikat që rrethojnë qoftë në shkollën, komunitetin apo lagjen e tyre. Dhe zakonisht këto ndodhin më tepër janë ose që ngacmojnë më tepër janë vajzat apo ka edhe raste që ngacmojnë edhe djemtë? Si ndodh? Duke bërë një lloj diferencimi, vajzat janë më të ngacmuar, le të themi, në rastet më të shumta. Është edhe kjo pjesa e bullizmit që djemt ushtrojnë mbi vajzat, duke qenë se ndodh edhe diferenca mes moshave, pra më të mëdhenj mbi të vegjëlit, dhe është një fenomen i cili në shkolla është mjaft i përhapur. Në fakt është çfarë janë disa nga arsyet sepse dikush, sepse unë mbaj mend, ka ndodhur edhe kur ne kemi qenë në shkollë, jam i sigurt. Që disa njerëz persekutohen, është fjala që po, sepse ditë mbas dite bien pre po për çfarë arsyesh? Në kohën tonë ishte kur dikush kishte syza, apo po tani çfarë janë arsyet që e bëjnë dikë si thua shënjestër të presionit dhe ngacmimit nga të tjerë. Fenomeni ka evoluar, po faktorët janë po ata të njëjtët, pra janë disa fakte që mund të themi dhe qesharake, pra
nëse një fëmijë ka syze apo mban tela, ai persekutohet ose ja tregojnë me gisht të tjerët. Pra janë disa arsye jo shumë të arsyeshme. Pastaj vinë dhe disa faktorë të tjerë që janë kushtet e dobta, le të themi ekonomike, apo pamja jashtme, pamja fizike, cilët bëjnë që të fëmijët të shënjestrojnë. Ndalim pak te kjo pamje fizike. Çfarë edhe kushtet ekonomike se këto lidhen bashkë? Po. E kam parë tek Petronini, kam folur me disa vajza tek Petroni aty, më thoshin për shembull që nëse nuk ishte xhinset e duhura, po i quaj të shtrenjta pra, nëse nuk ishte i veshur siç duhet, modelin e flokëve të fundit e tjerë, mund të bëheshe pre e talljes dhe përqeshjes së vazhdueshme, sepse dikush nuk kishte kushtet ekonomike që t'i blinte ato xhinse. Pra kjo është një ndër arsyet edhe shkollat. Po, është një faktor që prek, le të themi, shkollat jo vetëm të Tiranës, por le të themi të gjithë Shqipërisë. E më gjerë. Unë do thoya edhe diçka tjetër në fakt, janë shumë faktorë që ndikojnë në këtë fenomenin bullizëm, që ne e quajmë kështu, por ndodh në shkolla gjithmonë duke pasur parasysh edhe se ky fenomen mund të jetë i përhapur shumë në shkollë, në ambientet shkollore, por pse është një uniform sot? Dhe pse nxënësit, pse është krijuar uniforma? Është krijuar uniforma që ata të jenë barabartë midis tyre. Dhe kur ky rregull shkollor zbatohet me përpikmëri nga të gjithë, unë mendoj se nuk do të ketë arsye pse të ushtrohet bullizëm. Por momentin kur kjo rregullore anashkalohet, apo le të themi në një farë mënyrë një person e prish atë e thyen, do vazhdojnë dhe të tjerët pastaj ta thyejnë këtë rregull. Kështu që nëse gjithë do të kishin një uniform tregut dhe nuk do të kishte ndarje dhe dallimet nëpërmjet tyre. Në të tilla raste nga ato që ju keni dëgjuar edhe me cilat edhe i keni treguar dhe keni publikuar, ku drejtohen këta, më thënë, fëmijët të cilët mund të pësojnë të tilla, mund të jenë viktimë të bullizmit apo ngacmimeve të tjera. E kanë më të lehtë të hapen me prindrit apo të flasin në shkollë me mësuesit? Apo mbyllen në vetvete. Si ndodh zakonisht? Ku është pika më e fortë e referimit? Duke qenë se fëmijët në përgjithësi nuk janë shumë të informuar mbi fenomenin bullizëm, por thjesht e përjetojnë atë, ata ndjen dhe pak të pasigurt për diskutuar me prindrit e tyre apo me mësuesit, kështu që shqetësimet e tyre i mbajnë flitet me njëri tjetrin. Më tepër flisni me njëri tjetrin, por është vështirë me njëri tjetrin, por edhe do të thoya që edhe organizata World Vision ka kontribuar goxha në këtë pjesë, duke qenë se u ka dhënë, le të themi, zë fëmijëve të tjerë që të adresojnë problemet e tyre. Ka filluar në disa shkolla që fëmijët të jenë më të fuqishëm, pra të ngrenë zërin kundrejt padrejtësive, po i quajmë kështu që ju bëhen, por realisht ka akoma fëmijë të cilët e mbyllen në vetvete problematika. Por rolin i mësuesve në tilla raste, cili është? Unë do thoya edhe diçka tjetër në fakt, sepse blogu Reporter na ka dhënë mundësinë të kryejmë atë rolin e gazetarëve të terrenit, le të themi. Jo, ashtu po bëni vërtet. Për gazetarë të rinj, po kjo është ideja, kjo është gjithë ideja. Ku nëpërmjet atyre historive të shoqeve tona të ngushta apo të miqve tan përreth, kemi pasur mundësinë të publikojmë këto raste. Por gjithashtu mund të themi që edhe psikologu në shkollë luan një rol shumë të rëndësishëm, nuk e di sa funksional mund të jetë në shkolla, por në momentin që ajo ka një zyrë të sajën dhe nxënësit janë të informuar se aty mund drejtohesh për të marrë një sugjerim, për të thënë diçka tënde, për të shpjeguar diçka apo për të hapur rreth një shqetësimi të caktuar, është mbart një funksion në veti që nuk duhet ta anashkaluar. Le të lëmi pak sa dhe me Dianën, që ndërkohë besoj po na ndjek në bisedën tonë, duam të dim pikërisht edhe pikpamjen e saj, pra, sepse kam përshtypjen që për të luftuar të tilla raste, pra të ngacmimeve, një gjë e mirë është komunikimi me prindrit, me mësuesët, pra është ajo që themi ne të flitet, sepse shpeshherë mund parandalohen shumë edhe tragjedi, sepse ngacmime të tilla lexojmë edhe raste që vërtet të shokojnë. Është një moshë delikate që gjërat mund të marrin rrjedh shumë të shpejtë. Nuk e di nëse kemi Dianën sërish në linjë. Diana, nëse mund të na hapësh pikërisht këtë... Po, jemi bashkë në linjë? Po, të dëgjojmë pra, si funksionon, apo duket një raport gati pa mundur i të rinjve e adoleshentëve për të hapur, për të konfiduar me prindrit edhe me mësuesët? Pse është kaq e vështirë për të folur në fundit? Në fakt, Aulona, isha duke dëgjuar me vëmendje gjithë bisedën tuaj edhe patjetër Jessica dhe Debora që ju keni në studio tani ju dhanë një pamje për disa nga problematikat që të rinjt hasin sot dhe ne si World Vision bëjmë një raport periodik për situatën e mirëqenies së fëmijëve në Shqipëri dhe të dhënat na kanë treguar që në fakt përpos këtyre problemeve që vajzat i përmendën, të tilla si bullizmi apo fakti se sa fëmijët ndihen të sigurt online apo fakti që mund të jenë në një farë mënyrë të neglizhuar apo të dhunuar, ka një sër problematikash të tjera.
Shifrat na tregojnë që në shkollat tona 56% e fëmijëve ndihen të pasigurt. Shifrat na tregojnë që 67% e fëmijëve ndihen të pasigurt në komunitet. Dhe këto janë shifra që janë vërtet shumë të larta dhe që problematikën e përcjellin më së miri. Pra e shohim që se problematika është shumë e madhe. Nga ana tjetër ne kemi punuar fort me fëmijët, me shkollat, me institucionet, me komunitetet dhe me prindrit që të krijojmë këtë lidhjen edhe ta bëjmë pak më të fortë sistemin e raportimit dhe të referimit. Të mos harrojmë që të gjithë ne në shoqërinë tonë jemi përgjegjës ose jemi pjesë e zinxhirit të raportimit dhe të referimit, kështu që vajzat përmendën pak për mësueset, për psikologët e shkollave, por sikundër ti e the, prindrit janë shumë të rëndësishëm sepse janë po them kontakti i parë ku fëmijët duhet shkojnë dhe të raportojnë, dhe po ashtu kemi dhe institucionet, kështu që ne si World Vision jemi duke punuar fort në këtë pjesë, por secili, mendoj dhe këtu është edhe një apel për të gjithë që secili prej nesh është përgjegjës që në rastin më të parë që shikon që diçka nuk shkon ose shikon që ka një rast dhune, një rast bullizmi kundrejt një fëmije, një rast neglizhimi, ta raportojë atë dhe të marrë masa. Sepse është realisht shumë e rëndësishme që shoqëria të kontribojë në këtë drejtim, edhe për shkak se parandalimi është i rëndësishëm, edhe mendoj është më i rëndësishëm se sa hapat që ndërmerren pasi ka ndodhur situata. Kështu që ne jemi duke punuar fort dhe mendoj që është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Shumë faleminderit Diana për të ndërhyrë. Vajza, sepse është një moshë delikate. Faleminderit ju. Dhe unë doja të pyesja se ju dëgjoni sigurisht lajmet, dëgjoni për gjëra që ka shumë dhunë në lajmet, ju më ke dëgjuar për rastin në Kavaj, që kam përshtypjen është një rast në moshën tuaj gjithashtu. Si e përpunoni ju këtë informacion me njëri tjetrin kur flisni, mënyrën ndoshta për të mbrojtur nga diçka e ngjashme me këtë? Po, duke marrë parasysh dhe rastet që kanë ndodhur së fundmi, pra ku në qendër ishin viktima, domethënë që ishin fëmijë, ne me njëri tjetrin duke filluar në shkolla u bë një temë shumë e përhapur që të gjithë diskutonin për këtë. Dhe në rastin e fundit ku ishte një vajzë 16 vjeçare që pasi ishte abuzuar, kishte shkuar në institucionin e policisë për të denoncuar dhe përsëri kishte pësuar një lloj abuzimi tjetër. Mendimin tim krijonte një lloj pasigurie për më tepër për atë fëmijë që dikur të ngrejë zërin për të drejtat e saj, se ajo e pa që shkoi diku dhe përsëri ja shkelën. Pra në këtë rast kishim dhe një domethënë keq funksionim të dyja të institucioneve, shkolla dhe policia. Të dy ishin. Po, unë të nënvizoja që ju jeni duke i dëgjuar lajmet, jeni duke i parë lajmet, jeni duke biseduar me njëri tjetrin për sa ndodh, pra nuk jeni në një flusk dhe imun, e natyrisht ndikoheni në diçka. Po, ndikohemi, normalisht. Po. Edhe unë do thoja që jemi shumë të hapur ndaj këtyre temave, madje edhe duke krijuar disa diskutime ku nëpërmjet miqve tanë po diskutoj për gjetur fajtorin e këtyre abuzimeve apo këtyre rasteve që sa dëgjojmë dita ditës, dhe përgjigjet ishin nga më ndryshme, duke filluar nga familja, shkolla dhe gjitha me radhë. Por unë do thoya që gjithë së bashku kanë krijuar atë rolin e tyre duke dhënë edhe më pas pasoja që ndodhur më vonë. Nëpërmjet reporterit unë kam arritur shkruaj një blog për sigurinë në internet dhe duke dhënë disa këshilla pas jam trajnuar nga World Vision për sigurinë në internet, jam përpjekur që këto këshilla për ruajtjen e konfidencialitetit si dhe ruajtjen e privatësisë t'i paraqesim tek të rinj që në një farë mënyrë jo vetëm ndërgjegjësojnë, por edhe të mësojnë diçka se si qëndrojnë sigurt. Unë doja të shtoja që tek rasti i Kavajës kishte një lloj, duhet ta shohim me dy perspektiva për mendimin tim. Pra duhet të shohim që në këtë rast viktima ishin të dyja palët e fëmijëve. Po ta marrim në të tillë rast, pasi dhe vajza u abuzua dhe djem në një rast morën dënimin. Mirë po, në këtë rast kemi të bëjmë me fëmijë, prandaj duhet parë rasti më i gjerë, në një rrezë më të gjerë. Shumë mirë, është këndvështrim shumë interesante edhe kjo. Reporteri është blogu juaj, të rinjt janë të mirëpritur që të vinë atje të lexojnë shkrimet që ju i bëni për problemet e moshës tuaj. Ju urojmë të mirën edhe ju përgëzoj për iniciativën edhe punën që bëni. Falenderojmë të Diana ndërkohë që e kishim në linjë dhe që na dha mundësinë të kishim sot vajzat në studio dhe të tregoni rastin
E tuaj vërtet ju përgëzojmë për punën që bëni me këta fëmijë, sepse duket nga mënyra se si ato flasin, janë vërtet duke që ndihen mirë dhe është një dritare mirë dhe për shumë të rinj që ndoshta ka nevojë të diskutohet, sepse siç tham, duhet të flitet për këto tema. Komunikimi është dhe të denoncohet mbi të gjitha. Mirë vajza, faleminderit. Diana Kane nga drejtuesi i skuadrës së World Vision në Tiranë, Jessica Pasha dhe gjithashtu Debora Hasana ishin me ne për këtë bisedë. Mirë, do të shkëputemi për pak, më pas do të jemi me të fundit nga rrjetet sociale dhe jemi në pritje në pjesën e fundit të emisionit tonë për të patur në studio ministren Manastir Liu për të diskutuar pikërisht me ngjarjet e fundit që i takojnë fushës së mjekësisë dhe gjithçka që ka ndodhur. Pas pak, rikthehemi shumë shpejt. Ja kthehemi edhe një herë në Dita Jonë këtu në ekranin e A2 CNN, është dita e Shën Valentinit, gëzuar që të gjithëve. Do të merremi pak tani me rrjetet sociale, shikojmë se çfarë Erion Dushi ka përzgjedhur si pikante për ta ndarë bashkë me ne. Sa bukur e bërë këtë hyrje me Shën Valentinin, dhe unë do të ndalem tani te një ngjarje që i shkon shumë për shtatë Shën Valentin. Faktikisht është lajmi i kronikës së zezë që ne kemi thënë edhe në lajmin e parë në 2 fleshat informative, është një ngjarje e rëndë që ka ndodhur në vendi fqinjë Maqedoninë e Veriut. Bëhet fjalë për aksidentin e dieshëm që ka ndodhur rreth orës 17 të pasdites për mbysje një autobusi që dyshohet se është si pasojë e çarjes së njërës prej gomave, sikurse ka thënë drejtuesi i mjetit, por autopsia e trupave dhe hetimet përkatëse do janë ato që do të zbardhin të gjithë ngjarjen dhe historinë e gjithë strukturat qeveritare. Është e përfshirë në këtë ngjarje e cila nuk është e vogël për nga domethënia, por njëkohësisht edhe dhimbja e madhe që ka lënë tek familjarët e 14 personave tani më të konfirmuar si të vdekur, ndërkohë që 37 janë të shtruarit në spitale, disa prej tyre janë në gjendje të rëndë dhe po luftojnë gjithashtu me jetën për të parë se deri ku do shkojë ky bilanc. Por sikurse e thatë edhe ju në pjesën e parë, nëse do mundemi të arrijmë dot në një lidhje direkte me Jul Kasapin, të dërguarin tonë atje do marrim. Po, e presim Julin në të kundërt do të jetë në edicionet e lajmeve, do të raportoj atje drejt për drejt natyrisht. Gjithashtu në rrjetet sociale duhet të ndalem pikërisht te ky lajm. Në orët e vona të mbrëmjes pas mesnate faktikisht ka qenë kryeministri i vendit Zoran Zaev që kanë konfirmuar viktimat, por njëkohësisht ka bërë të ditur edhe lajmin që dita e sotme dhe nesërme do jetë ditë zije kombëtare në shenjë solidariteti me familjarët e të humburve. Nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook ai shkruan ndër të tjera se nata e sotme ishte dhimbshme e papërshkrueshme, dhimbja por njëkohësisht edhe trishtimi. Nuk kam fjalë, thot ai, që të mund të përshkruajnë dhe për t'ju qëndruar pranë dhe për t'i ngushëlluar familjarët e viktimave, por sonte qeveria ka vendosur që data 14 dhe 15 shkurt të jetë një ditë zije kombëtare për të bashkuar kështu me familjarët. I menjëhershëm ka qenë reagimi madje që në pak orë pas ngjarjes në aksin midis Tetovës dhe Shkupit ku ndodhi dhe ngjarja, i presidentit të Republikës së Shqipërisë, i cili nëpërmjet një statusi shpreh thellësisht i prekur dhe i trishtuar nga lajmi i tronditës, i humbjes së jetëve në tragjedinë e autobusit. Kësaj ngjarje i shkon pas edhe kryeministri me një status të tij në rrjetin social Twitter që lidhet menjëherë me këtë ngjarje për të pasuar më vonë nga ana e opozitës vetëm nga ana e ish kryeministrit Sali Berisha, pasi sikurse kontrollova edhe pak sekonda më parë në rrjetet sociale nga ana e Lulzim Bashës dhe Monika Kryemadit nuk kishte një status të drejtë për drejtë, ndoshta ata do e shpërndajnë nëpërmjet formës së një deklarate për media për të treguar dhimbjen dhe solidaritetin. Do e kalojmë këtë, do hidhemi tani tek një tjetër ngjarje për të mos i peshuar më shumë kësaj, sepse sikurse ju thash edhe në edicionet informative të mëvonshme do mund të njihen të gjithë teleshikuesit me hollësi të tjera në lidhje me të. Dje ka qenë një lajm që u përshkrua si i mirë për Shqipërinë. I pari ka qenë kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Velia, i cili nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook bëri të ditur që tani më sheshi i qendrës së Tiranës, qendra e Tiranës, sheshi i ri i Tiranës do hyjë në një konkurs për sa i përket mirë ndërtimit të tij, por edhe nga ana urbanistike për një çmim i cili do çmoj jo vetëm ndërtimin e tij, por edhe vlerën artistike dhe njëkohësisht edhe ato që përcjell për të gjithë të tjerë. Ju lutem të kalojmë regjia më ndihmoni të kalojmë disa statuse më tutje, pasi nga pas pikëllimin e kryeministrit. Po duhet të jetë një status më poshtë tek një tjetër faqe për ta përshkruar më mirë, sepse edhe një ju lutem, sepse ky është Sali Berisha, do kalojmë te pjesa tjetër.
Duhet ta kemi diku nga fundi sepse është një ngjarje tjetër, ju thash, për efekt kohe i kaluam për të mos ndalur të statuset e gjithë secilit, ndaj ju përshkrova. Edi Rama shkrua ndër të tjera është kjo. Kjo është finalistët për sa i përket sheshit të Tiranës. Ju thash, dakord, e lëm fare këtë gjë, mos të referohemi postimeve, sepse janë të gjitha, po. E pa imagjinueshme shkruan kryeministri deri shumë pak kohë më parë. Sheshi Skënderbej në finalen e madhe të çmimit më prestigjioz të arkitekturës, çmimi i Bashkimit Evropian për arkitekturën bashkëkohore, që mban emrin e legjendarit Mies van der Rohe. Qendlet lehin, vazhdimi dihet, kështu për të thumbuar të gjithë ata që në momentin që sheshi u hap filluan të thonin, dhe këtu i referohet gjithmonë opozitës edhe sulmeve të saj politike për sa i përket ndërtimit të atij sheshi, ndoshta jo funksional apo bllokues. Dhe për ta mbyllur, sikur se ju sjell gjithmonë në vëmendje një video të këndshme, e mbani mend besoj këtë vajzën që ne në fillim të programit në 7 janar e sollëm si një ndër talentet e reja, por që përveç se talentit që ajo ka në sportin që ajo lëvron, ajo ka një super energji që i mban gjallë edhe të gjithë njerëzit e tjerë. Kjo është video, po Ketlin Ohashi, është kjo sportistja e cila pas pak sekonda me këtë. Dhe kjo është pjesa që intereson njerëzve më shumë. Performanca e saj është mrekullueshme, për sa i takon dansit, shumë energji, sportit. Gëzimi shprehur në formën më të bukur të mundshme. Është vërtet talent kjo vajzë, është vërtet. Kjo është, ja. Dhe ajo nuk ndalet, po i shkon pas të gjithë turmës që vetëm e proret dhe duar troket. Një yll nga UCLA. Na duhet pak energji në mëngjes. Faleminderit Erion për këto informacione që na dhe. Mirë, qëndrojmë tek sporti, me që ishim këtu dhe shikojmë të marrim disa informacione të tjera nga bota e sportit që Kris Martiro do t'i ka përgatitur për ne, do të lidhemi tani me redaksin e A2CNN për takuar edhe njërë Kristin në atë anë dhe të marrim këto informacione nga bota e sportit. Po, e kemi Kristin, linja për ty sërish. Vërtet vend do të kemi disa zhvillime mjaft interesante. Quhet Rudolf Ingram, është vetëm 7 vjeç dhe është futur në librat e historisë. Voglushi me origjinë amerikane ka çmendur rrjetin duke vrapuar 100 metra për një kohë prej 13.48 sekondash. Një shpejtësi e jashtëzakonshme për një 7 vjeçar që njihet ndryshe si Usain Bolt i ri. Moshatarët e tij asnjë afrohen në garën e 100 metrave. Ingram në fakt aktivizohet në futbollin amerikan, por ai ra në sy një vit më parë në një garë me grupmoshën e 14 vjeçarëve, u regjistroi kohën e dytë më të mirë. Një televizion iranian censuroi stemën e Manchester United teksa ishte duke transmetuar momente nga ndeshja e Champions League mes United dhe Paris Saint-Germain. Shkak është bërë stema e klubit anglez me logon e djallit. Ky simbol dalohet në televizionet iraniane, teksa drejtuesit e televizionit e kanë zëvendësuar stemën aktuale të United me atë të vitit 1970, kur nuk figuronte djalli i kuq. Pas Lotus Toro Rosso dhe Williams ka qenë radha e kampionëve të Mercedes për të prezantuar makinën e re që do të garojë në botërorin e 2019-s. Një vëndëshja e Lewis Hamilton dhe Valtteri Bottas është një perle vërtet, pas ndryshimeve në pjesën e hundës, ndërkohë që ngjyra gri në argjend mbetet e pandryshuar. Me këtë makinë kampioni Lewis Hamilton duhet të mbrojë titullin në botërorin që nis vetëm pas 2 muajsh. Mirë, kemi ardhur në fund të zhvillimeve sportive edhe për ditën e sotme. Shumë bukur vërtet ajo makinë që Kristi na tregoi. Faleminderit Krist për gjithë informacionet që nga sporti sot në ditën e jote. Do të shkojmë edhe një herë për të takuar meteorologen ton Tanja Porja, kësaj radhe për të marrë një përmbledhje të atyre që u transmetuan edhe në 2 edicionet e para të motit këtu. Siç e thon, një ekstrakt, një koncentrat i motit në këto moment. Patjetër po. Po patjetër për të bërë edhe unë një kristalizim të gjithë informacionin që dash, Shqipëria do të vijojë me mot të kthjellët në pjesën më të madhe të territorit, megjithëse në orët e mesditit do kemi vrenësira kalimtare, kryesisht në veri perëndim dhe pjesërisht në zonat qendrore, megjithatë janë vrenësira kalimtare dhe të shpejta. Pas ditë avion e kthjellët, temperaturat kanë vijur të ulta në orët e mëngjesit, në mesditë kemi një rritje me 2-3 gradë të temperaturave dhe nga 10-11 maksimumi dje sot presim që të shkojmë në 13 gradë Celsius, ndërkohë shkurtimisht për rajonin, për të gjithë ato që sot kanë ndërmend të udhtojnë rreth drejt rajonit Ballkanit. Paraqitet kryesisht i kthjellët rajoni Ballkanit, temperaturat janë të ulëta nga -11, -12 mëngjesi sot deri në
12 gradë maksimumi kjo në perëndim të Ballkanit. Megjithatë, Ballkani do të paraqitet sot pareshje, përjashtuar vetëm ekstremin juglindor të Ballkanit, pra një pjesë e Maqedonisë Veriut, në kufi me territorin grek. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për Dita Jonë në lidhje me kushtet e motit për Shqipërinë dhe kontinentin dhe rajonin e Ballkanit. Sa kuptoj që ne do të na duhet ndoshta të themi në jug të Maqedonisë së Veriut. Po pra, e duhet mësohemi me këtë sepse është një term i ri. Shumë faleminderit Tanja. Do t'i lëm me disa prej fotove të ditës të shkrepura në Bar Globin nga fotoreporterë të ndryshëm dhe në anën tjetër të kësaj ndërprerje të shkurtër ne do të kemi këtu në studio edhe ministren e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, zonjën Ogerta Manastirli. Jemi kthyer sërish në studio për këtë pjesë të fundit të emisionit tonë, siç e kemi anoncuar pothuajse që në mëngjes që do të kishim sot ministren e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, zonjën Ogerta Manastirliu, që e kemi në studio. I themi mirëmëngjes natyrisht. E falenderojmë që e nisi ditën me ne dhe pranoi ftesën për të qenë bashkë me teleshikuesin tonë. Në fakt ka disa tema të cilat ne jemi përpjekur edhe të trajtojmë edhe në edicionet e lajmit të A2CNN dhe donim t'ju kishim dhe ju për të kuptuar diçka më shumë. Dje pikërisht ishte lajmi i ditës edhe për urimin e urgjencës në efektivin apo në spitalin efektiv. Përse erdhin si pasojë e dhunës që u shkaktua atje, apo ishte një plan i cili pritet të ndodhte dhe ju e kishit parashikuar kohë më parë? Asnjë investim pikës pari nuk hapet sot për nesër, pra është një investim i mirë menduar në një shërbim shumë delikat që është spitali infektiv. Dhe tashmë ne duke vlerësuar të gjithë investimet që janë bërë në gjithë sistemin shëndetësor, po edhe në QSOT kryesisht ku shërbimi është shërbimi më i mirë terciar që ne ofrojmë, pasi është një qendër unike që ofron shërbim të specializuar. Basi kemi vlerësuar të gjitha ato shërbime dhe kemi investuar të to, sigurisht është e rëndësishëm tashmë të investonim një shërbim delikat që kërkon investim të erpashershëm për të mundësuar një shërbim cilësor. Dhe ky është shërbimi infektiv, duke hapur dje urgjencën e re të këtij shërbimi. Pse menduam për të bërë një urgjencë të re? E para sepse kishim nevojë të dyfishonim kapacitetet, duke qenë se kishim vlerësuar që në kuadër edhe të qarkullimit të griprave në sezone të caktuara, edhe të sëmundjeve infektive, gjithashtu po dhe sëmundjeve ngjitëse, ne duhet që të siguronim disa standarde bazë në këtë spital, ndaj vendosëm që të bënim këtë investim i cili dyfishon kapacitetet në urgjencën
e shërbimit infektiv dhe gjithashtu vendos edhe disa bokse të izolimit në rastet e smundjeve ngjitse dhe të pacientëve që duhet të trajtohen në mënyrë të veçantë. Por, nga ana tjetër kemi siguruar edhe disa ambiente pritse për familjarët. Ju e dini shumë mirë që shpeshherë në urgjenca gjithmonë, duke qenë se dhe këtu bëj një apel, duke qenë se vim gjithmonë me mjetet personale. Nuk është më rasti për që ne të referohemi automjetit tonë në rastet kur ne kemi urgjencë. Ne duhet marrim 127 dhe aty një staf shumë i specializuar bën një vlerësim paraprakpra të gjendjes së pacientit direkt me telefon dhe më pas vjen me autoambulancë, tashmë janë të pajisura dhe nuk kam asnjë dyshim që shërbimi ofrohet në kohë dhe me cilësi dhe vjen direkt në spital aty ku ti merr shërbimin e duhur. Nga ana tjetër vjen shoqëruar me një familjari pret në sallën e pritjes dhe nuk do të qëndrojë. Ky është regjimi i ri që ne kemi vendosur në spitale dhe jo vetëm për faktin se ishte dhuna ndaj mjekut e cila na bëri ne të mendojmë që shiko tani, por në fakt ka ardhur koha tani për të marrë disa masa të cilat janë rregullatore edhe disiplina duhet vendosur për të ofruar shërbim cilësor për pacientët, por edhe për qytetarët të cilët apo familjarët të cilët dhe ata kanë nevojë të marrin informacionin e duhur, por të mos ndërhyjnë në punën e mjekut, kështu duke shkaktuar edhe problematika tjera. Ju keni qenë edhe më parë drejtoresh në qësot, kështu që e njihni po e quaj atë spitale edhe më pranë nga puna atje. Ka sigurisht investime, ka ndryshime që janë të dukshme, por njerëzit vazhdimisht, dhe kjo kam përshtypjen që është një gjë që nuk do të mbarojë asnjëherë, prap kanë pyetje, prap kanë kërkesa, prap kanë pritshmëri më të larta dhe për çdo gjë që bëhet, këtë vëmendja dhe të gjëra që kanë mbetur për t'u bërë. Dhe aty pyesja, kur do të marrë përgjigje kjo? Nëse do të marrë do të ndonjëherë? Unë besoj që sa më shumë njerëzit kanë ose i rriten pritshmëritë aq më mirë është. E para se na nxit ne për të bërë më shumë. E dyta sepse fakti që njerëzit flasin, kanë pritshmëri. Do të thotë që kanë shpresë, sepse shohin, për shembull, po marr rastin e qendrave shëndetësore. Ne ndërtuam 80 qendra shëndetësore në 2018. Në këtë vit ndërtojmë 100 qendra shëndetësore në kuadër të programit tonë të riabilitimit të 300 qendrave shëndetësore. Dhe sigurisht që qytetarët kur shohin që bëhet qendra në Balldraan, patjetër që ai që është në komunën ngjitur thotë po mirë po qendra ime kur deri radha dhe sigurisht por modeli po ndërtohet. Apo në spitale ne po përfshim shërbime të cilat më parë kushtonin shumë, për shembull lentet e syve për të moshuarit, të cilët kanë qenë një pagesë nga xhepi që i duhet kryesisht moshuarve për të paguar, sot janë falas, apo një procedurë hemodinamike, apo një bypass që sot ofrohet në sistemin publik dhe privat i financuar nga shteti. Pra janë gjithë të shërbime që deri dje sigurisht që shkaktonin problematik apo çështja e infrastrukturës. Shumë ankoheshin për infrastrukturën, dikur ankoheshin për serumet, që nuk ishte serume, që nuk ishte vigona. Sot thonë që pse mos krahasohemi ne me spitalet private, sepse pse shteti nuk ka ofron. Pra pritshmëria është shumë e lartë. Ne jemi shumë të kënaqur që pritshmëria është rritur dhe sa më shumë rritet pritshmëria e njerëzve, aq më shumë ne na nxit për të punuar dhe për të investuar më shumë, por jo të gjitha gjërat bëhen për një herë. E rëndësishme është që hap pas hapi të bëjmë të investojmë në një sistem të qëndrueshëm të kujdesit shëndetësor. Le të kthehemi pak sa tek ngjarja apo që ndodhi pak më parë edhe me mjekun i cili u dhënua, ishte një ngjarje që natyrisht rënditi jo vetëm komunitetin e mjekëve, por u pasqyrua gjërësisht edhe në edicionet e lajmeve, pati një reagim të fortë nga ana e mjekëve në protestën që ata zhvilluan. A ka ardhur momenti ndoshta për një ashpërsim të ligjit në mbrojtje të mjekëve natyrisht? Këtu një konsiderat e kam shprehur edhe publikisht të dënoj me forcë çdo akt dhune kundër bluzave të bardha. Ata janë aty për të shërbyer njerëzve, punojnë me një përkushtim dhe devotshmëri, nuk meritojnë të agresohen dhe të kenë këto akte për mua barbare. Ndaj ne ka ardhur momenti që të vendosim këtë regjim të ridisiplinën në spitale. Mjekët duhet punojnë të qetë, që pacientët të marrin shërbimin e duhur. Vendosja orarit të vizitave në pavione. Mos lejimi i familjarëve në shërbimin e urgjencës dhe reanimacione që nuk lejohen, por gjithsesi krijojnë atë
stresin që mbi ngarkesat e mjekët të pyetjeve të herpashershme. Mjeku e kërkon vetë familjarin në rastet kur ka nevojë të ndajë diçka apo të marrë një vendim. Ndaj ne duhet i lëmë mjekët dhe infermierët bëjnë detyrat e tyre. Por nga ana tjetër, përveç regjimit të ri nëpër spitale, ne kemi marrë një iniciativë. Unë personalisht kam qenë iniciatore për ndryshimin e një dispozite të kodit penal në lidhje me forcimin dhe ashpërsimin pra të masave për sa i përket rasteve kur mjekët pra agresohen, pra për kanose për shkak detyrës, goditje për shkak detyrës, duke vendosur ekskluzivisht, është sot që kanosja për shkak detyrës dënohet nga kodi penal, por ekskluzivisht për personelin mjekësor, ne duam që ta përcaktojnë mirë dhe të japin masën më të rëndë. Pra, duke vendosur të gjithë. Dhe sigurisht dhe disa ndryshime tjera në kodin penal për arsye të gabimit mjekësor dhe se si do konsiderohet ai që është një proces i nisur me Ministrinë e Drejtësisë. Patjetër, do mendoj që pjesë e këtij fenomeni është edhe kultural, po edhe dyndja ndonjëherë, edhe mungesa e kësaj disipline sepse ti shkon që familje nga gjitha rrethet janë brenda në spital, nuk kanë ku të ulen, është si thua rradhe madhe atje dhe natyrisht pastaj këto lindin dhe duhet që kjo të ndryshonte edhe sa më shpejt. Po do të pyesë pak edhe për një fenomen i cili vazhdimisht vjen në vëmendjen e publikut, largimi i mjekëve. Largimi i mjekëve, natyrisht nëse mjeku do të hanë grushta do të kishin edhe një prirje më tepër për të larguar, por ky është diçka serioze. Si po përballeni ju me këtë problem? Është një fenomen që nuk është vetëm në Shqipëri, është në gjithë rajonin, në gjithë Europën, ka një lëvizje, po themi, të mjekëve në të gjithë rajonin dhe ne po përballemi njësoj siç po përballemi në fakt vendet fshinj. E para, duke përmirësuar kushtet e punës për mjekët, që është thelbësore. Pse ikën një mjek? Përpos faktit ekonomik, ai ikën sepse në shumë raste nuk arrin dot që ta realizojë veten, por gjithashtu dhe të bëj shërbimin që meritojnë pra pacientët në saj të mungesave esenciale aty në sistem ku ai është. Gjëja që ne po përpiqemi dhe kemi bërë pra në këto 5 vite, pikëpari është përmirësimi i kushteve të punës për mjekët, përmirësimi i diagnostikës, pra gjithë atyre elementëve thelbësor që duhet mjekët për të ushtruar profesionin e tyre. E dyta është rritja e pagave. 10% në 2017, 7% në këtë vit, sigurisht nuk është mjaftueshme, por ne kemi dhe programe, të cilat janë programe të mbështetjes financiare për mjekët. Ne kemi programin e bonusit mjekëve, 2.5 milion lek plus pagën. Një mjek për të vajtur për të punuar në një spital rajonal. Tani kjo pagë është e barabartë me një pagë kur shkon në Gjermani si fillestar apo në Itali si fillestar. Si ka ecur ky program? Jam shumë kurioz sepse kjo është joshës se po quaj ekonomikisht. Është shumë joshës. 2 milionë gjysmë plus pagën, plus pagën që nuk është pak absolutisht. Ka ecur mirë, por dhe më mirë mund të kishte ecur, janë me 10 mjek që kanë bërë pra këtë program, sepse programi të lejon që mos shkosh në periudha të gjata, apo themi shumë vjeçare, mund të shkosh 1 vit, mund të shkosh 6 muaj, mund të shkosh 3 muaj në rrethe. Kemi patur me 10 mjek të cilët janë atashuar spitaleve rajonale dhe vijojnë për të atashuar. Ky program do të vijojë edhe në vite të tjera, pasi është një program suporti për mjekët e rinj, pasi ne dim që mjekët specialist kanë edhe nevojë të mbështeten financiarisht dhe nuk ka asgjë të keqe që të shkosh nga Tirana në Korçë, apo sa mirë është Korça sot, apo Durrësi, apo pse jo edhe Shkodra që ka një spital. Ku janë nevojat? Ku janë mungesat? Ku po mundoni ti çoni këta mjekë? Mjekët, një gjë që duhet ta them. E para, përfundon gjithë grupi i parë i specializantëve që përfundon tani në shkurt dhe kanë filluar mjekët e parë të atashohen në spitale. Janë 157 mjek të cilët kanë kontrata të lidhura me Ministrinë e Shëndetësisë për të vajtur në spitalet rajonale. Nevojat janë padyshim në spitalet e Veriut, pra flasim Kuksi, Shkodra, Dibra, po ashtu është një spital që ka nevojë. Korça gjithashtu do të ketë 15 mjek të cilët atashohen në këtë vit. Po pastaj vijojmë edhe me spitalet e Gjirokastrës, Vlorës, pra të gjithë spitalet rajonale do të kenë një përmirësim të dukshëm, duke filluar nga marsi të specialistëve, pra që të cilët do të ofrojnë shërbime në kuadër të përfundimit të procesit të specializimeve, që në fakt për fat keq ishin mbyllur për 4 vite, na shkaktuan një kosto shumë të madhe, po fatmirësisht tashmë do të ketë një amortizim dhe një lehtësim për gjithë shërbimet specialistike në rrethe. Dhe
pjesa tjetër e mjekëve, rreth 150 mjekë të tjerë të cilët janë kuota të lira, do të kenë mundësi që të shkojnë përsëri në spitalet rajonale nëpërmjet bonusit. Ndaj edhe ky është një incentiv tjetër për mjekët, ta. sidomos edhe ata në Tiranë ankohen që kanë po punojnë me orare të zgjatura, që kanë mingarkesë dhe që ndoshta kanë nevojë edhe për staf akoma më tepër për të përballuar gjithë fluksin e madh që vjen, sidomos në Tiranë, sepse këtu ndoshta është edhe pjesa më e madhe edhe e pacientëve që duan të vinë edhe të kurohen. Me përfundimin e specializimeve, atë që thash, mjekët që kanë kontrata të lira, pra që janë të lirë të zgjedhin spitalin, mund të antashohen në spitalet e Tiranës. Unë dhe dje kam diskutuar gjatë me mjekët e infektivit. Janë 4 mjekë për shembull në spitalin infektiv, të cilët mund të shkojnë dhe të punësohen direkt në atë spital, duke lehtësuar kështu punën e mjekëve të tjerë. Kjo është një proces dinamik. Patjetër që ka mjekë që futen në sistem. Në konkursin e fundit që ne kemi hapur për mjekë, janë 100 mjekë të familje, të cilët do të atashohen në gjithë vendin për sa i përket qendrave kujdesit parsor. Pra dinamika është pozitive. Mjekë të cilët janë për të përfshirë pra në sistemin ton, ka sigurisht që specialist është më e vështirë, sepse të duhet që një specialist i përgatitur duhet 4 vjet specializimi, prandaj ne kemi patur këtë problematikë dhe këtë vakum, por kjo nuk do të thotë që ne mos kemi strategjinë tonë të mbajtjes pra të trurit, të mbajtjes mjekëve brenda vendit dhe po përpiqemi maksimalisht, qoftë me sigurimin e kushteve të punës, qoftë me rritjen e pagave, qoftë me bonuset, incentivat financiar dhe me mënyra të tjera alternative siç është patronazhi, i cili edhe ky është një program suporti, pasi ka një incentiv ditor për mjekët që ofrojnë shërbim ditor në spitalet e rrethave, të cilët ta bëjnë pra më atraktive punën dhe sigurisht edhe më të mbështetur financiarisht. Pra mund ta thoni që nuk ka një shqetësim, paktën kështu e kuptoj unë, për largimin e mjekëve, sepse situata është nën kontroll gjithsesi. Shqetësimi është sepse ne duam që edhe një mjek të na iki për ne është shqetësim. Ne duam që mjekët i kemi këtu sepse mendojmë dhe duam që të ofrojmë shërbim më të mirë për qytetarët dhe ta kemi sipas standardeve. Ne nuk duam që mjekët të mbingarkohen, pasi ka një standard të përcaktuar të vizitave të konsultave për mjek, për të ndërhyrjeve kirurgjikale dhe sa më në standard të jetë raporti mes mjekëve dhe aktivitetit që ata kryen, aq më i mirë është shërbimi shëndetësor. Por ne nuk mund të shmangemi fenomeneve të cilat janë fenomene globale. E rëndësishme është që ne të përgjigjemi këtyre fenomeneve me instrumenta të cilat janë instrumenta zhvillimore dhe në këtë rastin konkret janë instrumenta që ndikojnë direkt në mbajtjen pra të mjekëve brenda vendit. Por tashmë kemi një dinamik, mjek lëvizin por dhe rikthehen. Unë mund të them rastin e fundit të doktoresh Valmirës, e cila mund sot madje fillon punë në spitalin e traumës, vjen nga Franca, ka investuar për shumë vite në Francë, madje ka qenë në Itali më parë, pastaj në Francë, është kirurge e re. Unë jam habitur, më shkruajti dhe më tha, unë do vita dua kërkoj patjetër të punësohem në Shqipëri, pasi më shoq kthehet me punë dhe kam shumë qejf të investohem dhe unë gjithashtu. Valmira do filloj punë në spitalin e traumës, ka investuar për shkollimin e vet, pra ka mjek që ikin, po ka mjek që dhe rikthehen. Dhe këto janë shumë të mirë. Pra ne flasim gjithmonë për atë, po themi për çfarë po ikën dhe gjithmonë shohim më të keqen, po hajtë shohim pak dhe më të mirën. Dhe ka shumë mjek të tjerë që janë rikthyer, jo të gjithë ata që marrin certifikatat e sjelljes mirë nga urdhri i mjekut dhe kanë qenë rreth 157 mjek ndoshta diçka më shumë, 177 mjek vjet, të cilët kanë marrë certifikatat e sjelljes mirë, por nuk do të thotë që ato po ikin përgjithmonë, mund shkojnë, bëjnë specializim, të rikthehen përsëri. Pra ka një dinamikë, është lëvizje e lirë dhe nuk mund të pengohet mjeku që e rëndësishme është që ne të krijojmë kushtet e mira. Dhe kjo është nga gjërat që edhe nga bisedat personale që kam pasur me mjek që janë kthyer, e rëndësishme është për ta gjithashtu që t'u jepen hapësirat edhe se ndonjëherë hyn edhe këto garat edhe gjërat në sensin e çarjes përpara apo të diçka. Cila do të ishte sot sfida më e madhe që ka shëndetësia shqiptare, gjithmonë në raport me shërbimin që ofron qytetarëve? Sfida më e madhe është krijimi i besimit raportit mjek-pacient. Kjo besoj. Rikthimi i besimit, çdo gjë fillon nga mendja. Pastaj pjesa tjetër, ne kemi qenë në kushte tani po kujtoj kur kanë qenë shumë të varfra ambientet, shumë pak aparaturat, po ka patur një besim të mjekët të pashëmbull. Dhe thyerja e besimit për fat keq i ka kushtuar sistemit. Ndaj, sfida unë më e madhe është me njerëzit, me krijimin
rikthimin e besimit, krijimin pra të raporteve të besimit mes të dy palëve, mes qytetarëve dhe mjekut si figurë, dhe padyshim çdo gjë tjetër pastaj është në funksion të këtij raporti, investimet gjithashtu, eficienca e përdorimit të parave publike që është një tjetër sfidë, pasi duhet që ne të vijojmë të investojmë me mend dhe jo të investojmë thjesht për të bërë politika, por për fushata elektorale, hajde të çojmë një skaner aty, një rezonancë aty për të bërë qefin deputetit të zonës etj. Pra përdorimi i parave publike me eficiencë, me përgjegjësi dhe vendosja e pacientit dhe i qytetarit në qendër të shërbimeve është padyshim sfida jonë dhe është puna jonë e përditshme. Edhe njerëzit, qytetarët presin e padurim për këtë gjë apo jo? Një fundit kisha, nëse do të veçoni diçka që bën veçanërisht krenare, lidhur me sa është arritur. Po një gjë. Unë e them gjithmonë edhe kur komunikoj, unë jam krenare për mjekët dhe infermierët. Burimet njerëzore janë kryesore kur flitet për sistemin. Ata janë shtylla, janë zemra, janë shtylla kryesore e sistemit tonë dhe pa ta ne nuk do arrinim dot të bënim asnjë përmirësim. Të gjitha investimet që ne bëjmë shkojnë në funksion të përmirësimit të shërbimeve të qytetarit, por pa ta nuk do kishte zhvillim. Do të punonit me kaq pasion dhe nëse do t'ju kishin kërkuar të kandidonit për Bashkinë e Tiranës? Unë e para njerë dua të them që e vlerësoj maksimalisht punën që kryetari i bashkisë ka bërë mandatin e parë. Jam e bindur që do të vijoj të bëj një punë po kaq të mirë për Tiranën, jam krenare njësoj për kryetarin e bashkisë. Mirë, në rregull. E morëm përgjigjen, ishte një kuriozitet. Ju faleminderit për kohën sot në mëngjes dhe suksesin punën tuaj është diçka që ishte në dobinë e gjithë njerëzve në Shqipëri, kështu që ju uroj me gjithë shpirt. Faleminderit. Ogerta Manasiliuza, Zotrinji është Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale që ishte këtu me ne. Kjo ka qenë edhe gjithë kohë që kemi patur për programin e sotëm. Mirë, do të ndahemi këtu, mos harroni është Shën Valentini sot, për ata që ende nuk kanë vendosur dhe kanë harruar, të nxitojnë të blejnë dhuratat për të qenë në rregull gjithsesi. Pavarësisht kësaj ne do t'ju presim nesër në orën 7, do të jemi këtu me të tjera informacione të ftuar lidhje të drejtë për drejta me kolegët tanë. Faleminderit, ditë mbar, mirupafshim.